Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Vëllezër nderuar, ne kemi folur në mësimin e kaluar, folëm për çështjen e fillimit të çështjes së davës, qëllimet, synimet, domethënë folëm për veçoritë e davës islamit, folëm për veçoritë e davës islamit, tregom disa veçori, kurse sot do flasim për synimet e kësaj dave. Domethënë çfarë synon davja e islamit. Edhe do ta shikoni gjatë temës që do ta trajtojmë, do përpiqemi inshallah të shtilloj gjëra të përgjithshme, kupton? Pa u futur shumë në detaje, sepse qëllimi im për këtyre mësimeve është që ne domosdoshmë të vizatojmë rrugën e drejtë, ku është rruga e drejtë, si duhet ndjekur. Ky është synimi, kupton? Prandaj do përpiqem të marrim gjëra të përgjithshme, inshallah mund të futem vetëm në një detaj kush e di që është shumë i rëndësishëm. Synimet e davës islamit. Pse na duhet kjo çështje e synimeve? Sepse ne shohim sot domethënë shumë njerëz, dhe jo vetëm nuk po flas, kur flas shohim shumë njerëz nuk kanë për qëllim në Shqipëri. Por në përgjithësi domethënë në rang botëror. Shumë njerëz domethënë janë musliman, falen namaz, përpiqen me ftu njerëz në fe, në mënyrë të tyre me radh, por shumë për ty nuk e kanë të qartë se kush është synimi. Dhe për këtë arsye, nëse një person nuk e di pikë synimi që duhet të ketë në davën e tij, ndryshon rrugë. Domethënë, shembull, nëse ti dëshiron të ikësh, po marrim shembull tash, dëshiron të ikësh në një vend, në një pikë, tregoni një pikë larg këtu për shkak. Në Velipoj. Kupton? Nëse ti dëshiron të ikësh në Velipoj, domethënë duhet patjetër që ti ikësh atje, në radhë parë të kesh qartë se ku do shkosh. Unë duhet të ikë në Velipoj. Por nëse dikush thotë jo, unë nuk do të ikë në Velipoj, do ikë në vend tjetër. Domethënë ndryshon pikë synimi, kështu që po qëse ti nuk e ke të qartë synimin se ku do shkosh, çfarë synon, atë rruga jote s'ka për qenë e rregullt. Do një person thotë unë do i Velipoj, jo po s'po ikë atje, po ikë diku tjetër. Atë ndryshon rruga. Ky është mohabeti i kësaj. Kështu që domosdoshmë njohja e këtyre synimeve është shumë e rëndësishme. Edhe keni për ta vënë re gjatë bisedës që do bëjmë inshallah, që këto synime po të pyesësh njerëz teorikisht e kanë të gjithë qarta. Jo, në praktikë nuk e zbatojnë. Përkundazi i shkelin ata. Kupton? Kështu që domosdoshmë problematika jonë sot është domosdoshmë që shumica e muslimanëve sot domosdoshmë në teori i ke domethënë ata në teori i ke kështu domethënë marrin notën 10, kurse në praktik marrin notën 4. Atëherë synimi i Islamit i pari dhe kryesori është tauhidi. Tauhidi është njësimi i Allahut subhanahu wa taala. Unë thash në mësimin e kaluar, nuk kam urdhëruar të rregoj diçka të re, por ajo që desha t'u tregoj dhe duhet t'u tregoj është thjesht t'u përkujtoj disa gjëra të rëndësishme që të jenë si domethënë si projekti ose rrugës së cilën ka vendosur Allahu i Madhuar për ta njohur njeriu. Atë është e parë është tauhidi. Në gjëja e parë në të cilin duhen ftuar njerëzit në Islam, atë ky është pikë synimi numër 1. Nuk ka para këtij pikë synimi asnjë pikë synimi tjetër, është tauhidi. Kjo na duhet domosdoshmë sepse sot shumë njerëz nuk kur ftojnë Islam, nuk i ftojnë njerëzin fillim fare tauhid. Por në çfarë i ftojnë? I ftojnë gjëra të tjera. Shkoj do të tregoj një shembull konkret, sepse konkretizimi i gjërave bën më të qartë domosdoshmë problematikën. Ne kur flasim tash po themi që gjëja e parë në cilën do të ftosh njerëzit është tauhidi. Domethënë atëherë, çdo njeri kur i flasë fillim fare, i flas për njësimin e Allahut, jo për gjëra të tjera. Nuk mund të flasësh aty shembull, një burri për shembull ti thosh detyrën që ka njeriu për shembull për shkurtu pa namaz ose për çon shumë mjekër kur ai akoma nuk njeh tauhidin dhe kur i bën shok Allahut. Apo çfarë ti flas ti për kamatën, apo ti flas për llojet e tregtisë lejuara ndaluara, apo për llojet e martesës lejuara ndaluara ku ai nuk njeh tauhidin. Kupton që nuk është e drejtë Islame. Apo ti flas domosdoshmë për shumë gjëra të tjera me radhë për moralin. Morali është gjë shumë e rëndësishme. Ti thosh jo, Islami thon moral shumë bukur, por para moralit ai do të mësoj tauhidin, hakun Allahut. Shembulli që dëshoj të tregoj unë, domethënë është shembulli për shkak që kam parë në emisione dalin shumë muslimanë. Diskutojmë për çështje fetare. Edhe në emision më kanë treguar, se nuk është se kam pa vetëm, por shumë kanë treguar që kishin ftuar domethënë disa duket gra muslimane. Diskutoni për çështjen e hijabit. Edhe fillojnë ta muslimanët dhe gjithmonë atë rolin e mbrojtësit, jo rolin e sulmues, por rolin e mbrojtës, domthonë gabim shumë total në mënyrën se si diskutojnë gjërat. Sepse muslimanët që shkojnë atje apo nuk e kanë qartë për çfarë do të flasin ato njerëz më parë. Dhe fillon pastaj ja shpjegon nga ana e dynjas pse duhet të mbajë hijab. Do nga rezervimi.
Mbron nga rrezë diellit, të mbron ka kanceri, ku do sa gjëra të tilla, kupton që ato në maksimumin e vet janë gjëra të mira, po janë si puna e asaj des për shkak që unë agjëroj domethënë për sepse vuj nga ultra, kupton? S'është ky vetë ishte arsye pse ti agjiron në të vërtetë, kupton? Ti agjiron për të adhuruar Allahun, kupton? Ideja është domethënë që fliçin e mbronin hijabin në këto lloj aspektesh, në aspektet dynjas, në një kohë që ajo vetë që ka vendosur kur ka vendosur për këtë arsye, kupton? Pse ka vendosur? E ka vendosur ka besuar Allahun një, se beson që ka po tjetër dy, edhe beson se do dalë të jap llogari para Allahut. Këto gjëra që ajo kanë qenë arsye e saj e vërtetë, e saj motre që del atje ose çdo kujt tjetër, edhe i nxit njerëzit për hijabin, kupton? Ajo arsye vetë kjo ka qenë. Që ajo ka vënë hijabin sepse 1 2 3 4 ka urdhëruar Allahu. Mirë, po ajo këto gjëra që ka qenë nxitsi i saj nuk guxon të thotë njerëzve. Ajo e di vetë, por nuk guxon të thotë. Pse? Ky është problematika. Atëherë ne duhet të kemi parasysh domosdoshmë që ne kur i ftojmë njerëzit për atë lloj gjë që është nxitsi i vërtetë për njeriu, domethënë. Jo të flasim ne njerëzit domethënë ta marrim çdo gjë nga ana e dynjas. Atëherë domethënë gjë kryesore është tauhidi. Por profeti sallallahu alajhi wasallam kur shkoi në Mekë, shikoni çfarë bëri profeti kur shkoi në Mekë. Filloi ftoi njerëzit 13 vjet në tauhid. Kur themi tauhid, nuk kemi për qëllim thjesht të qenë la ilaha illallah, do vi serimi se tash inshallah. Por në tauhid domethënë që të largohen nga shirku me të gjitha llojet e tij dhe ta njësojnë Allahun e madhur në adhurim. Po donte profeti sallallahu alajhi wasallam davën e tij e formulon ndryshe. Si e formulon ndryshe? Shikonte për shkak padrejtësisë të mëdha që bën ajo paria kundër masës gjerë. Edhe mund ta bënte për shkak të thoshte njerëzve të thjesht e jetë grumullohen të gjithë për të kërkuar drejtat tona. Kupton? Edhe bëni një lloj takimi të madh me radhës njerëzve për të kërkuar drejtat e tyre përpara parisë. Edhe mas grumulloheshin të gjithë ato të bëshin turp, do thoshte atëherë adhuroni vetëm Allahun vetëm. Qartë? Në bazë tyre për shkakun, mbas kësaj turme që të grumullonte, të hidhte poshtë parin, merrte vetë drejtimin shumë për të dhënë drejtat njerëzve, mbasi të jepnin atë parin, edhe të kishin fituar çdo lloj populariteti domosdoshmë këtyre njerëzve, kishin fituar pushtet me anë të kësaj drejtave që u dha njerëzve, atë do thoshte njerëzve, adhuroni vetëm Allahun. Nuk e bëri të gjë profeti sallallahu alajhi wasallam. E kuptoni këtë gjë? Domthonë mund ta kapte në këtë aspekt, mund ta kapte në aspekte të tjera, domthonë aspekte ka sa duash. Ku ti mund të mbledhë njerëzit për një lloj arsye të veçantë, në të cilën i mbledh një interes i përbashkët. Nuk e bëri ti gjë profeti sallallahu alajhi wasallam. Po çfarë bëri? Donte që të mbledhë vetëm me anë të tauhidit. Por nuk do mbledhë do mbledhë shumë pak. S'ka gjë. Ne nuk na intereson numri, ne na intereson njerëzit e pastër, sepse Davi do ngrihet vetëm mbi këta njerëz të pastër. Kështu që kjo është çështja shumë problematike që nuk e kuptojnë sot shumë prej njerëzve, që ftojnë fe dhe vetëm domethënë janë fe, alhamdulillah janë fe. Edhe mendon që davi i Islamit do funksionojë në këtë formë, dhe fillon pastaj i flet njerëz për çdo gjë, vetëm për tauhid nuk i flet. Flet për çdo gjë. Fillon merr çështën e dynjaja, më thashë me radhë, apo si më kujtohet një njerëz subhanallahu sa turp. Allah muslimanë me mjekë, kupton? Takoi një gazetar. Edhe shkoi i tregon atij pisliqi që ka bërë para Islamit. Pse? Sepse mendonte se duke i treguar të pisliqesh, ai mande këtyre domosdoshmë po e fton do të në fëqë të rrojë që unë kush kam qenë, kush jam bërë unë, kupton? Pa kuptuar domosdoshmë që thelbi i Islamit është më i thjeshtë se kaq. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur e dërgoi Allahu i tha në fillim fare, domethënë i tregoi domethënë u andhir ashiratek al-aqrabin. Para lajmëro fisin tënd të afër, domethënë që tregohet vërtetën. Dhe kjo është vërtetë kush është tauhidi? Sepse tauhidi është synimi dhe qëllimi për cilin ka krijuar Allahu njerëzit. O ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Domethënë rëndësia diku është e para gjë që ky është synimi i krijuar. Domethënë për të se ky është synimi, për të do të fol. Jo po duhet më fol për diçka tjetër përpara që ta afrohen. Nuk ka vlerë. Po të kishte vlerë, do kishte urdhëruar Allahu dhe do kishte bërë profeti sallallahu alajhi wasallam. Nuk e bëri. I ftoi drejt në tauhid. Po nuk do mblidhen njerëzit, le mos mblidhen. Ne synimi jon nuk është i mbledhim. Synimi jonë është ne të transmetojmë atyre të vërtetën, ndërsa kush mblidhet, atë di Allahu kush mblidhet. Nuk është detyrë jonë. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam në Mekë 13 vjet sa vetë mblodhi gjithsej? Sa veta? U bën nuk u bën 100 veta. U bën nuk u bën, them 100 veta. Ama mos u çudi domun kur them ndonjë që këta 100 veta, këta ishin ata mbi të cilët u ngrit feja islame. Plus ansarëve, këta ishin. Ata 100 veta vërtet ishin pak. Por ata ishin njerëz të zgjedhur, vendosmëri e madhe, besim i lartë,
vendosmëria dhe besimi i tyre të çantë malet. Kurse ne po që do i mbledhim njerëz për interesa të tjera, jo për shkak të tauhidit, do t'i mbledhim për të lloj interesa të tjera. Pastaj kur do të tregojmë ne tauhidin, por tauhidi do jetë gjë dytësore dhe jo gjë parsorë. Edhe në moment kur të prishet interesi për cilin ata e mbledhur, ata nuk kanë për të ardhur më tek ty dhe nuk kanë për të dëgjuar tauhidin prej teje. E qartë, vallahi kjo është shumë e rëndësishme. Vallahi kjo është shumë e rëndësishme. Ky është problemi që sot nuk e kuptojnë njerëzit. Fatkeqësisht nuk e kupton shumica e xhallarëve. Fatkeqësisht po them. Për këtë arsye ata fillojnë edhe flasin, llogarit del tjetër subhanallahu në televizor dhe tregon histori dashurish. Vallahi top, vallahi top. Nuk e di domethënë si mundet që njeriu të bjerë deri në këtë rang, kupton, ai pretendon që i fton njerëz në fe, edhe ashtu do i fton njerëz duke dëruar histori dashurish, subhanallahu. Allahu më dhuaj gjithashtu ka thënë Kur'ani fa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. A menduar se ne ju kemi krijuar ju kot dhe ju tek ne nuk do ktheheni? Domethënë se tregon Allahu më dhuaj qëllimi që s'ka krijuar kot. Ne ka krijuar për synim të lartë. Para thot fa ta'ala Allahu al-malikul haq. Është i lartë Allahu sunduesi vërtet. Përdesë është i lartë, më është i lartë prej kotësisë, domethënë nuk ka mundësi që Allahu të ketë cilën kot. Sunduesi vërtet, do përdesë është sunduesi i vërtet, atëherë tek sunduesi i vërtet ekzistojnë vetëm gjëra të vërteta dhe të kotat. Atë kjo tregon domethënë që Allahu më dhunë ka thënë për një synim. Edhe ky synim për cilin ka thënë Allahu, ky duhet të jetë fillimi i davës tonë. Kjo për to do të më fol njerëz në fillim fare. Gjithashtu dawa e vërtetë, domethënë tauhidi, ka qenë dawa e gjithë profetëve. Të gjithë profetët fillimisht e ka filluar dawën e tyre duke i ftuar njerëzit që ta adhurojnë vetëm Allahun të vetëm pa i bërë shok. Kurse domethënë sot njerëzit domethënë shumica e tyre nuk e bëjnë këtë gjë, por u flasin gjithë për gjëra të tjera. Dashu flasin për moralin, dashu flasin për probleme shoqërore, për shkak ka pas dhe vëllezër musliman, më ka pasur dhe mua. Pse mos më shkruajnë në gazetë ne domethënë për probleme shoqërore që ka njerëzia? Vetëm për çfarë duhet më shkruajnë probleme shoqërore që ka njerëzia? Kur ata nuk njësojnë Allahun, domethënë normalisht do të kenë probleme shoqërore. Do kenë probleme familjare, do kenë probleme mes komshiut dhe komshiut, do kenë probleme në tregti, do kenë probleme në marrëdhëniet e tyre me radhë, patjetër. Kur ata nuk njësojnë Allahun, ç'më duhet mua nëse ata bëhen mirë nga ana shoqërore? Për çfarë duhen? Ai që nuk njëson Allahun hyn në xhenemin përjetshëm, pastaj i rrofsin domethënë marrëdhënie shoqërore. Nuk hyn punë fare. Shi domethënë të dash është ti si hoxh ose ti si ftues të flas njerëz domethënë që duhet të bëjmë edukatën, të thashë me radhë, domethënë në një kohë që ata nuk dinë ç'është tauhidi, kjo është katastrofë. Wala qad ba'atha fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ne kemi dërguar në çdo ummet profet që u thoshte popullit të tij, a adhuroni vetëm Allahun dhe largoni nga taguti. Domethënë dawa e profetëve përmbledhet këtë fjalë, a adhuroni vetëm Allahun dhe largoni nga taguti. Çdo profet, po tash shikosh me mendje, ka përmendur Allahun Kur'an. E ka përmendur Allahun Kur'an për shkak Hudin alayhi salatu wassalam, i thotë popullit të tij, ya qawmi ya'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Thotë popullim, a adhuroni vetëm Allahun, nuk keni të adhuroni të përveçti. Në njëjtën gjë thotë Salih alayhi salatu wassalam, i thotë popullit të tij, Thamudit, ya qawmi ya'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh. O popullim, adhuroni vetëm Allahun, ju nuk keni të adhuroni të përveçti. Nuk keni të adhuroni të përveçti. Gjithashtu thotë Shuaibi, i thotë popullit të Medjenit, ya qawmi ya'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh. O popullim, adhuroni vetëm Allahun, nuk keni të adhuroni të përveçti. Domethënë ne kështu vijnë ajete të shumta të cilët tregojnë në mënyrë të qartë që davja e gjithë profetëve ka qenë përqendruar pikë së pari domethënë në tauhidin e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj mbas tauhidit vijnë tjerat. Përndryshe, çdo lloj dawe që nuk fillon në këtë lloj formeje, ajo patjetër por po qëse nuk e bën si tauhidit, do e bën si diçka tjetër, domethënë gjithmonë ka të parë. Gjithmonë ka një të parë. Edhe po nuk që tauhidi i parë do i diçka tjetër. Edhe çdo lloj gjë qoftë e tjetra që do jetë e parë, ajo ka për të çuar dawën në përfundim që ajo mos ketë sukses. Ajo dawë nuk ka për pas sukses. Shiko dawën e Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin janë në një grupi muslimanë Ikhwanët, i njihni Ikhwanët, besoj se keni dëgjuar për ta. Ikhwanët dawën e tyre nuk e kanë ngritur në tauhid, por e kanë ngritur në të quhet arti i grumbullimit të njerëzve. Dhe këtë sot bëjnë shumë xhallarë sot. Arti i grumbullimit të njerëzve, do ai thotë unë duhet të përdor çdo lloj metode për të grumbulluar sa më shumë njerëz sot. Sepse mendojnë që davja varet nga numri i shumë i njerëzve. Sa më shumë njerëz të kesh, aq më i suksesshëm ke qenë dava në vërtetë. Gjë nuk është e vërtetë. Kështu ka menduar këta. Domethënë sa më shumë të kesh opinion mirë të njerëzit, aq më i suksesshëm është dava jote. Gjë që është e vërtetë. Ka pas profet
ka vdekur, nuk i kanë ndjekur askush. Ka pas profet, kanë ikur tek Allahu dhe kanë pas me vete vetëm 2 veta gjithsej. Ka pas profet që kanë pas me vetëm 10 veta gjithsej. Profetin sallallahu alaihi wasallam kur shkoi në Taif, e përzoi me gur e përzoi popullin. Pse? Nuk ishte i Zoti i me moralin e tij që t'i bënda ata për vete, i ishte shumë i Zoti. Vetëm se problemi është që davja e Islamit ka një lloj qartësi, një lloj pastërtie që nuk e pranojnë dot njerëzit. E po donte, nga ana e dynjas, mund ta lexosh historinë e profetit sallallahu alajhi wasallam para Islamit. Tregon një person me kërë zonë, jo se ka bërë konflikt me një person vetëm. Ja, pse? Sepse ishte njëri i tillë që kishte gatuar Allahu më dhuar që ti ishe i Zoti, që ti amortizonte problemet e njerëzve. Moral të lartë. Domethënë nuk kishte probleme ai, problemi kishte njerëzit. Por çështë morale, nuk guxonte njëri domethënë që ti afrohesh atij ose ti bën të keq me radhë sepse nuk i lindte vend kujt. Mirë, problemi ishte që vetë natyra e davës ishte e tillë dhe kështu duhet të funksionojë. Që të ftosh njerëzën në tauhid, kur ftosh tauhid atë do të armiqsen patjetër. Kështu që domethënë kjo do të jetë e para dhe kjo tregon argumentin e Kuranit. Gjithashtu në hadithe e profetit sallallahu alaihi wasallam është treguar domosdoshmë rëndësia e tauhidit për këtë hadith e Muadhit që profeti sallallahu alaihi wasallam i thotë Muadh, "Ditë kush haku i Allahut", edhe i tha Allahu i dërguari i di, tha haku i Allahut është që ta adhurojnë Allahun, haku i Allahut tek robërit domethënë që njerëzit ta adhurojnë atë dhe mos e bëjnë asgjë shok. Domethënë ky është haku më i madh. Edhe të gjitha pastaj punët e tjera që bën njeriu, detyrat edhe largimi nga haramat janë pjesë e këtij haku. Kurse kryesore kush është njësimi i Allahut subhanuhu teala pa i bërë shok. Kështu përdesë ky është haku i Allahut, atë nuk ka vlerë që unë të flas njerëz për gjëra të tjera pa folur për hakun e Allahut madhëruar, që është kryesori, që është tauhidi. Gjithashtu profeti sallallahu alajhi wasallam i ka thënë Muadhit kur e dërgoi në Yemen, i thotë ti do vish në një popull që janë ehlu kitab, domethënë që ata kishin libra të pashëm, xhifut ose kështër. Edhe i thotë tekstualisht le të jetë gjëja e parë në të cilën ti do i ftosh ata, adhurimi i Allahut. Kështu thonë një për transmetim, adhurimi i Allahut. Në transmetim thotë le të jetë gjëja e parë që do i ftosh thotë që të njësojnë Allahun e madhëruar. Alaykum salam. Domethënë ose të njësojnë Allahun në transmetim thotë ta adhurojnë vetëm Allahun e madhëruar. Le të jetë gjëja e parë që do i ftosh. Kështu që kjo është urdhri që ka dhënë profeti sallallahu alajhi wasallam Muadhit dhe kjo është që ka treguar vetë Muadhi profeti sallallahu alajhi wasallam hadithin tjetër. Edhe hadithet për këtë çështje janë të shumta, të cilët tregojnë domosdoshmë që gjëja e parë në cilën duhen ftuar njerëzit është tauhidi, është njësimi i Allahut subhanahu wa taala. Dhe po të shikosh në hadithet profetike kur vinin njerëzit dhe e pyesin profetin sallallahu alajhi wasallam për Islamin e madh, gjëja e parë që u tregonte profeti nga Islami kush është njësimi i Allahut vetëm pa i bërë shok. Gjëja e parë. Për këtyre personash hadithi i Dhimam ibn Thalabes, i cili shkoi te profeti sallallahu alajhi wasallam nga fisi Banu Sa'd ibn Bakr. Dërguam Dhimam ibn Thalaben te profeti sallallahu alajhi wasallam dhe shkoi dhe mbas e uli dhe vend te porta e xhamisë, e lidhi atë, më pas hyri në xhami, edhe profeti sallallahu alajhi wasallam ishte ulur. Gjeni se sa e bukur është si ngjarje. Thotë edhe Dhimami thotë ishte njëri domethënë ishte një njeri i pashëm, i fortë, dhe ishte njëri dhe me edukat. Edhe doli desa që ndore përpara profetit sallallahu alajhi wasallam dhe i tha: "Kush për jush është biri i Abdul Muttalibit?" Edhe i tha profeti sallallahu alajhi wasallam: "Unë jam biri i Abdul Muttalibit." Edhe i tha Dhimami: "Muhamedi je ti?" I tha: "Po." I tha: "Biri i Abdul Muttalibit?" "Po." I tha: "Unë do të të pyes, po pyetet e mia do jem pak të vrazhda, por ne bëj durim mos më merr për keq." I tha: "Mos më merr për keq, subhanallahu çfarë edukate. Mos më merr për keq." Edhe i tha profeti sallallahu alajhi wasallam: "Pyet për çfarë duash." Ishte edhe pyetja e tij don direkt, subhanallahu, domethënë fillon shumë bukur, thotë: "Po të lutem për Allahun, të adhuruarin tënd dhe të adhuruarin aty që kanë qenë përpara teje dhe të adhuruarin çdo krijesë pas teje. Allahu të ka dërguar tek ne profet?" I tha profeti sallallahu alajhi wasallam: "Allahumma na'am." Tha: "Po." I tha: "Po të lutem për Allahun, të adhuruarin tënd dhe të adhuruarin aty që kanë qenë përpara teje dhe aty që do të vinë pas teje. Allahu të ka urdhëruar që ne na urdhërosh neve që ta adhurojmë atë të vetëm pa i bërë shok, edhe të largohemi nga idhujt dhe nga ato që adhurojnë baballarët tan?" I tha: "Po." Tha: "Allahu më ka urdhëruar për të gjë." Pastaj tregon urdhrat e tjera të Islamit. Pastaj në fund fare Dhimami, domthon kthehet tek fisi i tij, edhe i thot: "Lati dhe Uza nuk bëjnë, janë pa vlerë." Gjë e parë, Lati dhe Uza nuk bëjnë. Domthon flet për shirkun. Nuk bëjnë thot.
I thonë ato imam, thotë rruga lart të udhës do të hedhim në të keq. Ja, më nuk bën as domos do bjetojnë kot ato, por ne nuk ka pse ruhesh për tyre fare. Allahu më dhuroi ka dërguar një profet, i ka zbritur atë një libër, ju ka shpëtuar juve prej tij. Para thotë unë dëshmoj se nuk ka të dhuar ti veç Allahut, i vetëm pa shok dhe Muhamedi është robi i dërguar i tij. Dhe unë ju kam ardhur prej tij për t'ju treguar urdhrat që më ka dhënë ai dhe ndalesat që më ka treguar ai. E thotë atë çat ditë pash Allahun, çat ditë të gjithë fisit ju bën musliman. Kanë bereqeti subhanallahu. Kur njëri i fton njerëzin në dawën e pastër, të e bereqetën Allahu më dhuar herë të bëvon e di ai. Shkoi dërguar me Allah sa duroi derisa erdhën në Ansarët, në bën atë beja e Aqaba që quhet. Beja don atë besën e Aqabes, bën të parën ishin 12 veta, bën dytën ishin 70 veta. Pastaj mbas tyre dy besa që dhanë, do vëri profesorën kishte kaq vite që bën të dawa, nuk gjente përgjigje të njerëzve. Thoshte, o njerëz, kush më merr mua te fisi i tij që të transmetoj fjalën e Zotit tim se Kurajshët më kanë ndaluar të gjë, më kanë privuar të gjë. Sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ftonte te tauhidi i pastër. Nuk i ftonte gjëra të tjera. Po ftonte gjëra të tjera do gjendë njerëz me interesa, do të bindeshin me radhë, por nuk ishte këtu qëllimi. Qëllimi ishte ata të mblidhen vetëm rreth të vërtetës, rreth asgjë tjetër. Sepse nëse do mblidhesh në diçka tjetër, atëherë do të ndaheshin kur largohesh kjo tjetra. Kurse nëse ata do të mblidhen vetëm tek tauhidi, atë ky tauhid përderisa ata do ta kenë në zemër, do t'i mbajë ata së bashku derisa ta takojnë Allahun më dhëruar. Pastaj kur iku imami nga profeti sallallahu alajhi wasallam që tha, domethënë thotë në bazë nuk kemi dëgjuar një person thotë që ti ishte më me edukat në mënyrën se si flisë me profetin sallallahu alajhi wasallam se sa imam në Thalebe. Një person për herë të parë takonte flisë, domethënë pyetje shumë bukura, shumë logjik. E rëndësishme është domethënë që qëllimi kryesor në cilin duhet të thuar njerëzit të tauhidit. Çdo lloj dave që nuk fillon me këtë lloj gjëje është dave e gabuar, ajo është dave e humbur, e cila nuk vjen vetëm se frytet e hidhura në fund fare. Në fund po them, ka për vjen vetëm frytet e hidhura. Përderisa ai nuk fillon me njësimin e Allahut subhanahu wa taala. Mirë, po këtu domethënë ne duhet të ndalojmë pak të çështën e njësimit të Allahut për arsye sepse domethënë këtu keq kupton shumë njerëz. Domethënë shumë njerëz mendojnë domethënë që tauhidi Allahu më dhuruar, njësimi i Allahut është thjesht vetëm të thuash la ilaha illallah me gojë. Po e the la ilaha illallah me gojë, atë çdo gjë ka mbaruar, tonë atë quhesh një sus dhe për këtë arsye domethënë po të shikosh shumë njerëz domethënë nuk e kuptojnë këtë gjëje. Edhe ç'a bën? Bile ka për tyre kam takuar domethënë njerëz në të cilët studiojnë, njëri për shkak të studion në Jordani me radhë takova. Edhe gjithashtu ka dhënë gratë, kanë këtë lloj mendime, shfuton. Thoshë gjitha njerëzit që shikon rrugën me radhë që nuk falen fare, gjitha janë një susa, thoshte, një susa. Ata se kanë idenë se është tauhidi. Ata se kanë idenë se çdo thotë tauhid. Çfarë njësimi pas nga ata kur nuk e njohin. Kur ti ke sot për muslimanë që falin 5 vakte, edhe nuk i din disa detaje të tauhidit që duhet i njohë çdo musliman. E çfarë mund të thosh për atë person që s'ka parë deri në xhamis kurr? A mund ta dijë tauhidin ç'është tauhidi? Kështu që domethënë njohja e tauhidit domethënë është shumë e domosdoshme, përderisa ky që ka qëllimi kryesor dhe synimi që do të kenë një ndave, atë duhet të mësojë njerëzit tauhidin së pari. Do të mësoj tauhidin njerëzve. Përveç kësaj, duhet njohur domethënë vlerat që ka tauhidi. Domethënë së pari ne kur thamë domethënë që tauhidi është gjë kryesore, kjo tregon me vërtet vlerën që ka tauhidi dhe kjo domethënë do ishte mjaftueshme. Mi po dëshmoj të tregoj disa argumente të tjera përforcuese të cilat tregojnë vlerën e madhe që ka tauhidi, për treguar domethënë që me të vërtetë njeriu në dawën e tij fillimisht do të fillojë me tauhid dhe jo me gjë tjetër. Me tauhid dhe jo me gjë tjetër. Për këtyre argumenteve, domethënë kemi domethënë ajete kuranore të shumta domethënë për shkak ka thënë Allahu më dhuroa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, nuk kanë urdhëruar vetëm se të adhurojnë Allahun mukhlisina lahu ad-din me sinqeritet në fe të drejtë. Domethënë thelbi i urdhit që është dhënë njerëzve për Allahut është ta adhurojnë Allahun vetëm. Domethënë kjo tregon domethënë që kjo është çështja më kryesore, më e rëndësishme. Edhe ajete të tilla janë të shumta. Gjithashtu për argumenteve është hadithi i Abdullah ibn Amr ibn al-Asit se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahu më dhuroi ka për të nxjerrë një person nga ummeti im, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, do nxjerrë Allahu ditën e gjykimit një person nga ummeti im përpara të gjithë krijesave ditën e Kiametit, ditën e gjykimit. E do të nxjerrë atij 99 regjistra me gjunafe. Çdo regjistër është i gjatë, domthonë është çarçaf i gjatë. I gjatë domthonë ai sa shikon syri.
Gjithë janë shkrimet e gjunave sa gjunave ka bërë, po janë 99 tilla, nuk është që njëri është i gjatë sa shikon syri. Domethënë, syri jo normal sot, por shumë mund të shikojë rreth 10 kilometra. Ai që shikon mirë 10 kilometra. Në llogarit vetëm një nga ato është 10 kilometra. 10 kilometra i gjatë, shembull, parafrasisht po them. Ai ka 99 tilla, atë sa i bie 10 shumë për 99, 990 kilometra. 990 kilometra sa i bie, domethënë. I bie domethënë me ikëtun Turqi domethënë. Vetëm i gjunafe. Vetëm i gjunafe robi, domethënë. Është subhanallahu, nuk është pak, është goxha e madhe. Edhe i thuhet atij personit, ai mohon këto? Atë kanë bërë padrejti me lajke që kanë shkruar? Thotë jo, Zot. A ke justifikim? Thotë jo, Zot. Thotë e pastaj thotë Allahu më dhuro, po ti ke tek ne një punë të mirë dhe ty sot nuk të bëhet padrejti. Edhe atë i nxirret, në përpara gjithë regjistra një sopletër. Ne kemi shkruar me lajket, siç ka shkruar të këqija në këto libër, kanë shkruar në një vend aty, që ky person ka thënë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E ka shkruar këta. Fjalë goje ka thënë. Edhe i thotë ty nuk do bëhet sot padrejti. Dhe i nxjerr kjo lloj fjalë që ishte shkruar si punë e mirë që ai kishte thënë. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Edhe i thotë tash, shiko tash peshorën tënde. Do peshon punët. Thotë jo Zot, por çfarë mund bëj kjo lloj copelete përpara gjithë regjistrave? I thuhet ty sot nuk të bëhet për padrejti. Dhe vendosen gjithë regjistrat në një anë peshorës dhe vendosen kjo lloj fjale që ishte shkruar që kishte thënë ai më goni. Në anë tjetër peshon kjo më shumë se gjithë to domthon regjistra me gjunafe. Rëndoi më shumë kjo lloj fjale edhe domthon u lehtësuan gjunat para kësaj, sepse nuk domthon nuk mund të peshoj me emrin e Allahut, nuk mund të ketë peshë të rënd përpara emrit të Allahut asgjë. Edhe ky bën kjo çfarë tregon? Kjo tregon që ky shpotoi. Hyn në xhenet. Ky lloj hadithi tregon vlerën e madhe që ka fjala la ilaha illallah. Edhe me të vërtetë fjala la ilaha illallah ka vlerë shumë madhe. Sepse ajo është thelbi i njësimit të Allahut subhanahu wa taala. Askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut më dhuruar. Fati është mirë që ne të qëndrojmë pak te ky hadithi, se këtu e keq kuptojnë shumë njerëz këtë hadithi. Këtë lloj fjale, që Allahu më dhuruar, domethënë këtë ka bërë këtë lloj veprimi, ky është bërë me këtë person. Në hadith çfarë thuhet? Shkoni më dhe thuhet do nxjerr Allahu ndërmjet njerëzve një person nga ummeti im. Nuk do thotë që kjo do bëhet me çdo person, me një person do bëhet kjo gjë. Ky është një person. Ose mund të jenë pak si punë e tij. Por hadith thotë vetëm një. Kush përmend hadith? Në një kohë që këto lloj fjalë nga ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kush e thotë? E thotë vetëm një, më thonë gjithë. Hë? Po pyesju tash, ti thon gjithë apo jo? E kanë shkruar në regjistrat e punëve të tyre apo jo? Normalisht po. Mirë. Atë gjithë u peshon peshorje më rënd se sa peshorje po e punë mirë sa peshorje gjunafeve? Gjithë u peshon? Apo ja? Po pyesju tash. Ja. Pse atë këtij peshon ka më shumë kurse aty nuk u peshon ka më shumë? Nikoj që dha ata pasan thonë kanë shkruar kurse ky e pasan thonë dhe peshon ka më shumë. Atëherë këtu pasa një lloj sekreti tjetër, nuk që ka thjesht tek fjalë që ka thënë ai, se këto fjalë thonë kanë gjithë. Kuptuat idenë? Prandaj ne dim shumë mirë, dhe kjo është akide e sunetit dhe xhamatit, që muslimanët jo të gjithë do shpëtojnë nga zerri i xhenemit pa hyrë në xhenem. Por ka për muslimanë që do hyjnë në xhenem, do dënohen për gjunat që kanë bërë pasi do dalin. Kurse ky s'ka për ty fare në xhenem. Ky do dalë direkt. Ky do direkt të shpëtojë, që direkt në xhenet për njerëz. Vetëm se ka thënë lloj fjale. Po mirë, këto fjale thonë gjithë muslimanët. Pse nuk u bë dobi të gjithë atëherë? E kuptoni den, kjo është shumë thelbësore për të kuptuar që kjo lloj fjalë që përmendur në hadith nuk është thjesht një fjalë goje që ka thonë ky dhe se ata thonë të gjithë. Sa ke në rrugë që mund ta thonë gjithashtu? Sa ke për muslimanët që falen dhe thonë do hyjnë në xhenem. Ka hadithe sa dush, hadithe e Buhariut dhe Muslimi, të cilat tregojnë domosdoshmë që do nxjerrë Allahu më dhuar xhenemi grupe njerëz do nxjerrin ata që kanë sa një dinar do për imanin, nxjerrin ata që kanë sa gjysmë dinari, nxjerrin ata që kanë sa një tërmi iman, nxjerrin këta, do nxjerrë Allahu në fund fare pas disa njerëz të cilët thuhet në hadith nuk kanë punuar punë mira kurr, punë të mirë, ose nuk kanë punuar punë, po nuk kanë punuar punë mira. Edhe ka kuptimin e vet normalisht ky hadithi që keq kupton shumë njerëz, por ideja është domosdoshmë që ta do dalin nga xhenemi, sepse ata kanë pasur të fillojnë fjalën la ilaha illallah, kanë qenë musliman, kanë qenë mësues. Atë kjo fjalë pse nuk u bëri dobi gjithë njerëzve? Kjo tregon atëherë që këtu në këtë hadith është një lloj sekreti te kjo lloj fjale. Dhe kjo tregon gjithashtu që kjo lloj fjale në Islam nuk pranohet thjesht si fjalë.
Mirë, profeti sallallahu alajhi wasallam u drejtuar njerëzve duke i bashkangjitur ti hadithe të tjera në të cilat ai ka treguar që kjo fjalë ka disa kushte. Për dietarët kanë treguar që kjo fjalë ka 7 kushte. Disa 8 thon, disa thon 7. E rëndësishme është po qëse njëri nuk i plotson këto 7 kushte, kjo fjalë nuk ka vlerë. Prandaj domethënë në bazë të plotësimit të këtyre kushteve është dhe pesha e kësaj fjale. Kupton? Gjithashtu dhe koha kur e thot njeriu këtë fjalë, domethënë në shembull do të tregoj një rast, një person bën gjunafe. Shumë. Thot la ilaha illallah, domethënë e thot me sinqeritet për të penduar tek Allahu, pastaj vazhdon përsëri gjunafet e veta. Edhe bën gjunafe derisa vdes duke bërë gjunafe. Vdes duke bërë gjunafe, ama ai është musliman është. Nuk i themi dot çfarë është, musliman, falet, agjiron, më radh. Vdes duke bërë gjunafe, vdes duke pi alkol. Vdes me një femër, vdes duke vjedh, e më radh. Ky lloj personi me këtë lloj vdekje të tillë, domethënë, me këtë lloj forme, ky nuk shpëton nga xhenemi. Kupton? Edhe pse thotë la ilaha illallah. Nuk i bën dobi, kurse dikush tjetër bërë gjunave të rjetën, në fund fare pendu tek Allahu i madhëruar dhe e tha me sinqeritet plot fjalë la ilaha illallah. Askush nuk meriton të adhurohet veç te Allah. Edhe mbas kësaj Allahu ja merr shpirtin. Në këtë lloj gjendje merr shpirtin. A janë të dy këta njësoj si i pari si i dyti? Ha? Janë njësoj ta? Nuk ka se si të njësoj. Kështu që kjo lloj fjale tregon domosdoshmë që varet kur e ka thënë njeriu këtë lloj fjale. Çfarë ka bërë mbas saj? A e ka mbështetur në punë mirë apo në punë të këqija? Kupton? Gjithashtu dhe varet se çfarë ka pas në zemrën e tij kur e tha. Këto janë gjithë faktorët të cilët ndikojnë, kështu që për këtë arsye domosdoshmë kur ne themi që ne i ftojmë njerëzit në tauhid, nuk kemi për qëllim të themi njerëzit që janë të obligët, xhamat oblig, gabdal vetëm ta para shumë vitesh. Kupton? I thonë një thoj la ilaha illallah. Ai edhe pas e kupton të fjalën fare se çdo të thotë la ilaha illallah. Hiç. Edhe kur i thoshë thoj la ilaha illallah, i thoshë vetëm nga turpi i tij, thonë la ilaha illallah. Ai i thoshte në punë vetë pastaj, kupton? Çfarë do bëj pati? Nikoj që mushrikët e Mekës nuk e thoshin këtë fjalë. Pse nuk e thoshin? Sepse ata kuptojnë se çdo të thotë, ata dini shumë mirë që po thënë la ilaha illallah, atë nuk ka më as lata zuza, i mulam të mirë latë dhe uzës. Kurse këta sot thonë la ilaha illallah dhe nuk japin lam të mirë latë dhe uzës sotëm. Kupton që nuk është kusht këtë emri latë dhe uza, kupton? Po ideja është nuk japin lam të mirën. Edhe mendojnë që kjo lloj fjalë u bën dobi edhe pa adhuruar latë dhe uzën. Mendoni ju se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do t'ia pranonte Islamin, një person i cili thotë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dhe vazhdon adhuron pa platë dhe uzën. A mendon se do t'ia pranonte Islamin profeti sallallahu alaihi wasallam ti personi? Absolutisht. Kështu që këtë tregon që tauhidi nuk është thjesht një fjalë goje, por ka kushte të rënda, të cilat i ka vendosur Allahu i madhuar dhe ai prandaj çështja është domethënë që njerëzit nuk duhet ta keq kuptojnë disa argumente të tilla si punë e tij. Prandaj edhe ne kur i ftojmë njerëzit në fe, nuk i ftojmë thjesht një fjalë goje. Më kujtohet ne kam qenë një herë, dole një herë, bëhet fjalë këtu mohabet në 1995. Në 1995 dole me xhamat të blik. Edhe nuk kalu rrugës, ti dini se janë klubet në Shqipëri, mu rrugë ke klub. Edhe u bëj përkthej atë, kupton aty, ishte një person të pi fernet, kupton, në të rrugës. Ishte dhe kaur. Edhe i tha thuaj la ilaha illallah. Po i tham linë radhë, s'kam po më linë radhë. Ama thuaj la ilaha illallah, po ju bën rrodhë. Po nisë atë ishte i vogël më, kupton. Unë përkthej, i thash, ta po thon thuaj la ilaha illallah. Ta po thon thuaj la ilaha illallah. Edhe ai e tha, po di pse e tha? E tha vetëm për shpëtu për tyre. Edhe ata lë radhë pas ai ikën, kupton? Pse ky është tauhidi? A ky është tauhidi në cilin ka ftuar profeti sallallahu alaihi wasallam, njerëz vetëm thonë fjalë goje kështu domosdoshmë pa kuptuar se çdo thotë dhe pa pas parasysh se çfarë do të bëjnë për që se thonë këtë fjalë. Por edhe kur njëri hyn në Islam, njeriu thotë dikush unë dua të hyj në Islam. Nuk është qëllimi domosdoshmë hyn në Islam thjesht u antarësove në një parti domosdoshmë që ti do të vjerësh për saj domosdoshmë para. Qëllimi do të kuptojnë që kur hyn në Islam, domosdoshmë tash u fillova një sistem të ri jete, në cilin ka urdhra, ka ndalesa, ka dhe shpërblime. Edhe pse ne do të kemi parasysh që kur ftojmë njerëz në fe, domethënë, do ta shoqërojmë në ftesën tonë fe me nxitje, të mira dhe me kërcënim. Nxitja e mirë është domethënë që ti të ftosh njerëz duke treguar që çka kanë ata tek Allahu, po që sa ata bëjnë punë mira. Sikurse bëri profeti sallallahu alajhi wasallam, kur i ftoi njerëzit domethënë në Mekë, erdhën për shkak në Betel Aqaba të dytën,
Edhe të parë, edhe të dytën. U dha besën profetit sallallahu alajhi wasallam ansarëve dhe ia dhan besën që do ta mbrojnë ashtu siç mbrojnë familjet e tyre. Kur ai të emigronte. Edhe i thanë fund fare, "Oj, dukur Allah, mirë, ne do t'i bëjmë gjithë gjë për ty, por për ne çfarë ka?" Tha, "Për ju është xheneti." Tha, "Për ju është xheneti." Gjithashtu mushrikët e Mekës profetit sallallahu alajhi wasallam kur dolin në fillim fare, që në fillim dolin në Safa dhe u tha, "O grupi Kurajshëve." I tha o grupi Kurajshëve, po që se unë do thosha juve domethënë që mbas meje është një ushtri, a do më besoni? Thanë po. Atëherë po u them që unë jam paralajmërues për një ndëshkim të rrept, zjarri i xhenemit. Edhe ata thanë, domethënë Ebu Lehebi i shkatëruar qofsh, a për të na mblodhe, që në fillim fare profeti sallallahu alajhi wasallam foli aty për botën tjetër. Sepse besimi në botën tjetër është thelbësorja e besimit në të tauhidit. Domethënë, kështu që ne kur do flasim njerëzve, do flasim për tauhidin, për besimin në botën tjetër. Dhe këto janë gjërat kryesore që fillim fare kur fillon të flasë njerëz për këto do flasësh, po sepse nuk u flet për këto, domethënë nuk kanë shans njerëz të binden. Domethënë ki parasysh. Po qëse një person nuk bindet për tauhidin fillim fare, nuk bindet që ka botë tjetër dhe ka xhenet xhenem, pastaj mos u lodh kot për të bindur për gjëra të tjera. Mos u lodh kot, pse sa ai dhe sigurt i bëj vepra që do bëj. Ai po i bëri ato s'ka për të marrë sevap tek Allahu më dhuroa. S'ka për të bërë për të Allahut. Domethënë se ti thot ti për shembull, falu, sepse falet bën mirë unë për gjymtyrë, domethënë ka thonë doktorë që ka këto lloj dobish, do të tregon domethënë dobi mjekësore të faljes. Është fizikulturë thonë, edhe thu për shkak shikoj, kam parë për shkak tregonte një domethënë një shenjë asë lumur, kam gjuar vetë bilet. Shenjë asë lumur tregonte. Po ishim në aeroport, ishim në aeroport. Edhe ishte një mosbesimtar, tha, e na panë duke u falur. Falën aty ata. Që vetë është një ndonjë. Mbas u falën, na thanë, "Çfarë bëni ju? Çfarë që bëni ju?" Thash falje. Po si është kjo falje? E shoh kështu, e pa ju mësojë. I tha unë, tha vallahi, tha, tregonte ky, në Shina Zomi tregonte që ai vetë i qafiri. Thoshte unë kur jam keq kam dhimbje kokë, thoshte, kupton? Nuk shpotoj nga dhimbje kokës derisa të vë kokën tokë. E vë kokën kështu si vendos kokën ju, rrit sa kokë kështu pastaj më kanë dhimbje kokës, thoshte, kupton? E kam fjalën, domethënë desha thoshte domethënë që ideja është ai ju bin me anë sa gjëje, domethënë që kjo është e mirë. Por fati është nuk është ky, domethënë themi pse i duhet falet, kupton? Nuk është ky domethënë, a kjo është arsye, por në këtë rast ti thon ne falemi, domethënë normalisht kjo është dobi që nuk e mohojmë. Por nuk është ky arsye pse falemi. Nuk është kjo arsye pse ne lëm mjekë, nuk është kjo arsye pse gratë tona mbulohen, arsye sepse ne kemi frikë dënimit të Allahut në botën tjetër. Kjo do të jetë vetëm thjesht fare. Dhe kur të flas njerëzve, fillon një komplikohet nga njerëz domethënë dhe krijon se kompleksin vetëm tipo pse ti flasë dhe them drejt Allah. Siç ka thënë Allahu më dhuron Kur'an. Ka folë Allahu subhanahu wa taala domethënë ka treguar ajetet e para që kanë zbritur te profeti sallallahu alajhi wasallam kanë qenë ajetet e xhenetit dhe xhenemit. Sepse ato janë nxitësi që i nxit njerëzit për ta besuar të vërtetën edhe për të njësuar Allahun subhanahu wa taala. Po qëse nuk nxiten nga xheneti dhe nga xhenemi, atë ti je i sigurt që nuk do të bëj asgjë tjetër. Dhe po qëse pa më jashtë ty duket se do bëj diçka, ata së shpejti do avullojnë, do jenë xhamat, siç e shprehun shpesh që thonë xhamat çokoladash. Kur morën çokoladë nuk i kemë pas me vete. Po qëse nuk nxitet njeriu për punë të mirë nga xheneti dhe nga xhenemi, nga bota tjetër, nga frika për Allahut, ta di se atë nuk e ke me vete kurrë. Do ta kesh me vete për disa interesa në disa momente caktuara, pastaj në momente vështira ai do të lë mbalt. Qartë? Allah që do të kjo është thelbësor që do të pas parasysh nga gjithë ne. Kështu që domethënë tauhidi ka vlerë të mëdha, edhe ne do të ftojmë njerëzën tauhid, tregum disa argumente, por duke pasur parasysh këto gjëra që tregum domethënë. Kjo është domethënë çështja e parë, synimi i parë që ne do të kemi të synimi i dytë. Është e pandashme nga tauhidi, që është kundër të tauhidit është shirku. Domethënë kur të flasë njerëzën, normalisht të flasësh për tauhidin, të tregosh shirkun. Domethënë nuk është saktë, si ti thosh njerëzve, thoni la ilaha illallah, ata ta thon, pastaj ti mos u tregosh se kush janë gjërat që azhjesojnë tauhidin. Po qëse ti u thuaj, thoni la ilaha illallah, pastaj ti nuk u thuaj largon nga Lati nga Uza, dhe nga shokët e Latit të Uzës, atë s'ke bërë gjë, nuk e bëre si fare.
Edhe, domethënë shirku është gjunafi më i madh. Allah subhanahu wa taala ka thënë inna shirka la dhulmun adhim. Shirku është padrejti e madhe. Për këtë arsye do të përdesësh padrejti e madhe, do kjo do të jetë një gjë kryesore, madje gjë kryesore për cilën do flasin në njeriu në davën e tij. Çështja tjetër pastaj është domethënë që është e frikshme te çështja e shirkut është domethënë që njeriu kur hyn në Islam nuk e garanton kush që mbasi ka hyrë në Islam ai nuk ka për të bërë shirk. Përkundrazi, argumentet fetare të Kuranit dhe Sunetit tregojnë që njeriu dhe mbasi ka hyrë në Islam mund të bëjë shirk. Për argumente kemi për shkak ngjarjen e Ben Israilëve, që ka treguar Allahu në Kur'an. Në Musa alayhis salam thotë wa jawazna bi bani Israil al-bahr. Thotë Allahu më dhuron ne i kaluam Ben Israilët, u kaluam noi mbi bëm që të kalojnë detin thotë. Fatu ala qum yaqufuna ala asnamin lahum. Edhe ata të shkuan te një popull të cilët bënin itikaf tek statujet e tyre thotë. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum alih. Thanë Musa na bëni ne një të adhuruar siç kanë ata të adhuruar idhuj. Qali innakum qawmun tajhalun. Tha ju jeni popull ignorant. Domethënë ata kishin hyrë në fe, ishin bërë musliman dhe mbasi Islami ata dëshiruan të adhurojnë dikë tjetër veç Allah. Kjo tregon që njeriu kur hyn në fe nuk i siguron njeriu pastaj që nuk ka për dalë me fes. Por e çuditërave është me ata njerëz të cilët thon kush të la ilaha illallah me gojë, sikur ta përmbysë dynjan, ai është musliman, është në rregull, nuk ka asnjë problemi. Kjo çuditërave. Kur vetë domethënë Allah ka treguar për popullin e Musës çka ka bërë populli i Musës. Gjithashtu dhe profeti sallallahu alajhi wasallam i thanë ata sahabët që ishin fillestarë në fe, thanë dërguar Allahut na bëj dhe neve një dhatë anual siç kanë dhatë anual. Dhatë anual është një pemë që varrin mushrikët të toja armët e tyre. Pse i varrin për bereqet? Se mendonin që duhet i varrin këto lloj pemësh, atëherë do ketë bereqet dhe do luftojnë më mirë, më fuqishëm, do i mundi marrmiqit. Na bëj dhe neve një pemë tillë si punë e tyre. I tha profeti sallallahu alajhi wasallam pasha Allahun. Kjo është domthonë të hezim havat e popullit të parë. Kemi thënë siç i thanë Ben Israilët Musës, o Musa, na bëj dhe ne një të adhuruar siç kanë ata të adhuruar. Edhe u foli profeti, u foli ashpër, edhe pse ishin fillestar. Pse kjo është e papranueshme. Ky është thelbi. Ky është thelbi, po nuk ky domosdoshmë të shkuptim bati që i thonë musliman. Kjo është shumë e rëndësishme. Gjithashtu, Allahu më dhuron ka treguar në Kur'an që tauhidi i vërtet nuk arrihet te njeriu nëse ai nuk i bindet në mënyrë totale profetit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Allahu më dhuar, qala nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Tha Nuhu, o Zot, ata më kundërshtuan mua dhe ndoqën atë që nuk i shtonte atyre në pasurinë e tyre dhe fëmijët e tyre vetëm se shkatërrim. Më kundërshtuan thotë, nuk e kundërshtuan në mënyrë totale. Nuk i bindën për asgjë. Ai që nuk i bindet profetit në asgjë, ai s'ka se të musliman. Nuk e bindet profetit sallallahu alaihi wasallam asgjë. Gjithashtu Allahu më ka thënë Kur'an, qul ati'u Allahu war rasul fa in tawallu fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Thuaj binduni Allahut dhe dërguarit, dhe nëse ata i kthejnë shpinën, domethënë nuk i bindën Allahut dhe dërguarit tij, ta dinë që Allahu nuk i do mosbesimtar. Ti ka thënë Allahu më do mosbesimtar, ata persona të cilët nuk i binden Allahut dhe dërguarit tij në mënyrë totale. Shikoj njerëz për shembull që thonë me gojë, po unë jam musliman, thonë me gojë, kupton? Por me vepra nuk i bindet Allahu dhe dërguari i tij në asgjë. Kupton? Nuk i bindet asgjë. Ky nuk ka se të musliman. Sepse Islami nuk vetëm fjalë goje. Islami me fjalë goje njeh vetëm te grupet e humbura që janë murxhiet me llojet e tyre, kurse tek ehli sunet dhe xhamati imani i vërtet, imani përbohet nga fjalë dhe nga vepra. Përbohet nga besimi i zemrës, shprehja me gojë dhe veprimi gjymtyr. Nëse njeriu i mungon një për këtyre treve, Imam Shafiu ka treguar ixhmaun në umetin islam që nëse një person nuk ka vepra të gjymtyrëve, ose ka vepra të gjymtyrë por nuk ka shprehje me gojë, ose ka vepra të gjymtyrë shprehje me gojë por nuk ka zemrën, ose ka zemrën por nuk ka një do treja, i mungon një do tre thotë me ixhma Imam Shafiu që ky person nuk quhet musliman. Ixhma, atë ixhma kanë treguar rreth 10 dietar të umetit islam. Për treguar që një person i cili nuk i bindet në mënyrë totale Allahut dhe dërguarit e tij nuk ka se si të jetë musliman. Gjithashtu, kur ne ftëm njerëzën të tauhidit, do të tregojmë llojet e shirkut. Dhe ky është presionimi kryesor që njerëzit turojnë për shirku, sepse ka lloje shirku, ka lloje të cilat janë aq të fshehta se njeriu nuk e kupton. Por ka raste, po them vallahi, ka lloje shirku që un po ti pyes shumica muslimanëve në bazë të testimit kanë përmendur që ata nuk e di ky shirk. Një prej llojeve shirku është, një prej llojeve të shirkut është që ti bindesh të parëve të tu në kundërshtim me urdhën e Allahut në halal dhe në haram. Domethënë, Allahu i madhuar ka bërë halal mishin e deves. Kurse i pari jot thotë ky është haram,
edhe ti thua është haram, edhe pse e di që Allah ka bërë halal. Ose po tregoj një shembull më konkret se kaq, më të thjeshtë se kaq. Allah i madhëruar në Kur'an e ka lejuar martesën me shumë se një grua. Kupton? E dalin ta paria jon, thonë ja, kjo s'po shtatet me realitetin tonë, kjo është haram sot. Kupton? Po haram. Kur thonë haram, kush bindet si punë e tyre Paris dhe thot po haram është, ai I ka bërë ata ortak me Allahun e madhëruar. Në të kundërt, Allah i madhëruar ka ndaluar kamatën, ka bërë haram. Ka bërë haram kamatën. Edhe vjen një person dhe pyet parin, I thot, çfarë gjykimi ka kamata? Në një rast caktuar më për bler shtëpi ose më the thash, I thot halal thot. Edhe ky thot kamata halal. Ky ka bërë shok Allahu subhanahu wa taala. Ka thënë Allahu në Kur'an, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Ata thot I bën dietarët e tyre dhe murgjit e tyre zotra përveç Allahut mëdhëruar. I bën dietarët e tyre dhe murgjit e tyre zotra përveç Allahut mëdhëruar. Dhe Mesihun birin e Meriemës. Por nuk u adhuruan vetëm si të adhurojnë një të adhuruar të vetëm, nuk ka të adhuruar të përveshti I pasashë nga çdo gjë që I shoqërojnë. Këtë jetë ja këndoi profeti sallallahu alajhi wasallam Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim ishte kështer. Kishte qenë kështer, erdhi te profeti sallallahu alajhi wasallam dhe ja këndoi këtë jetë dhe I tha që ju nuk I tha për kështerët që futet që ju keni bërë para tuaj, dietarët ju keni bërë zotra. Dhe I tha Adi, s'keni bërë zotra, nuk I kemi adhuruar. Nuk sepse Adi ibn Hatim mendonte që shirku është vetëm ti bësh sejdë dikujt. Kupton? E tha si nuk I kemi adhuruar ata. Për fillim dhe I tha profeti sallallahu alajhi wasallam, a nuk ka bën halalin haram dhe haramin halal dhe ju thoshit po kështu siç thoni ju. Edhe pse e dinin që libri I Allahut mëdhur nuk e thotë kështu të gjëje. Edhe pse e dinin, domethënë që Allahu subhanahu wa taala nuk ishte bërë diçka të tillë. Halal është halal tek Allahu mëdhur, kurse ata thoshin haram. Haram është haram tek Allahu mëdhur, kurse ata thoshin halal. Edhe populli thoshte, dietarët tanë dinë më mirë. Po I thonë, por ai të Kur'ani ka ndaluar këtë gjë. Ja, ata dinë më mirë. Po hesin njeriu në fenë tim të lloj forme që dietari e di më mirë për gjëra të qarta që ka përmendur Allahu në Kur'an dhe ka përmendur profeti sallallahu alajhi wasallam në hadithe të sakta, ai e ka shndërruar, domethënë këto lloj personi në Zot, sepse ai që vendos ligj është vetëm Allahu I mëdhëruar. Dhe kush merr ligje në kundërshtim me ligjin e Allahut për diku tjetër veç Allahut e ka bërë të Zot. Ky është ajeti kuranor dhe ky është hadithi I profetit sallallahu alajhi wasallam që është hadithi I Adi ibn Hatimit, hadithi I saktë. Gjithashtu ka thënë Allahu I mëdhëruar: "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayh." Thotë innahu la fisq wa inna ash-shayatin yuhuna ila awliyaihim yujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Thotë mos hani ato të kafshë të cilët nuk është thënë emri I Allahut dhe ky është gjunaf thotë Allahu, është fisk, është domthonë dalë nga ligjet e Allahut. Dhe shejtanët thotë I inspirojnë miqjet e tyre që dialogojnë me ju thotë, dhe nëse ju bindeni atyre ju jeni mushrik. Shikoni tash si është forma domthonë kësaj çështje. Shikoni thotë Allahu I mëdhur I thotë besimtarëve, nëse ju bindeni atyre, atë ju jeni mushrik. Është fjalë e Allahut, ë? Për çfarë bëhet fjalë? Mushrikët e Mekës po diskutonin, dialogonin me profetin sallallahu alajhi wasallam dhe me sahabët për çështjen e mishit të ngordhur. Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam mbasi zbritën ajetin kuranor, thoshte mishi I ngordhur nuk lejohet hahet. Mishi I ngordhur nuk lejohet hahet dhe mishi që nuk është thënë në emër të Allahut nuk lejohet hahet. Po kryesisht me mishin e ngordhur. Edhe I thonë, shkoçë hile shejtani. I thoshin ata domethënë mushrikët. Vezësin e shejtanit thoshin, po si u lejo ka të ham atë që e vrasin ne me dorën tonë dhe nuk lejohet hahet ai që ka vrarë Allahu? E ngordha ka vrarë Allahu thotë. Atë që e vret Allahu nuk u lejo ka kurse ti vrasim ne lejohet? Domethënë se si me çdo hilesh. Dhe thotë Allahu më dhuar, nëse ju bindeni aty në çdo gjëje, domethënë dhe konzorni halal ngrënën e mishit të ngordhur, ju jeni mushrik. Pse? Pse ju jeni mushrik? Jo pse e hëngri, po sepse konzori halal atë që ka bërë Allahu haram. Dhe e mori ligjvënien, vendosi ligj është drejt Allahut. S'ka drejt kush. Është drejt Allahut subhanuhu teala, kush ndërhyn në këto të drejtat të Allahut mëdhëruar ka bërë shok Allahut. Sikurse kush pretendon se di gajbin, e i bërë shok Allahut. Qartë? Kush pretendon se ai ka dorë dëmën dobin përveç Allahut, ai ka bërë vetëm shok për Allahun e mëdhëruar. Ke mos i përfallxohet, kush shkon të fallxohet që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, kush shkon të fallxohet i beson atë ka mohuar ditë ka zbritur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Pse?
sepse ka pretenduar që këta njerëz din gajbin, ndikoj që gajbin e di vetëm Allahu më dhuar. Edhe këtu, kush pretendon se të drejtë për të vendosur ligje ka dikush tjetër veç Allahut, ai ka bërë shok Allahu më dhuar. Në këtë rasti, shokvënia këtu është ku? Sepse ata pranuajnë që këto ligje ti marrin jo prej Allahut, por prej krijesave. Allahu thotë ngordha është haram, ata thonë është halal. Edhe këta tash i thonë dietarët e di më mirë, po thonë ata halal. Ne mos të desim. S'më të më gjë të tjera. Shikoni domosdoshmë këto asoj si shembull për çështjen e shirkut, sa i fshehtë është shirku, domosdoshmë ka gjëra të cilat muslimanët nuk e kanë idenë që janë për shirkut dhe njëu do të ruhet për tyre, sepse ndryshe domosdoshmë nëse nuk ruhet për tyre, ajo dhe shirku i fshin të gjitha punët e mira. Kjo është një nga dëmet më të mëdha të shirkut. Prandaj dhe çfarë vlerë ka nëse një person thonë njësoj Allahun, por ai nuk njeh shirkun. Nëse njeh shirkun, as lloj të shirkut. Edhe pak kemi shoh dhe mbyllim me lenin Allahut. Ne kemi caktuar zakonisht domosdoshmë që mësim deri 1 orë, 50 minuta, as 10 minuta inshallah me lenin Allahut. Shirku i fshin të gjitha punët e mira. Për këtë arsye, nëse një person hyn në Islam dhe nuk i interesohet të njohë lloj të shirkut, nuk i interesohet fare. Çdo më ditë, kam hyrë në Islam, unë po fare, po nuk mëson fare tauhidin. Nëse ai bie në shirk, ai nuk ka justifikim. S'ka justifikim sepse ai kishte mundësi për të mësuar dhe ai u tregu neglizhent. Nuk po flas për personin i cili donte ta mësonte dhe se mësoi dot ose u keq kuptuar më radh, po flas për një personin i cili është neglizhent, nuk do më ditë fare. Thotë un kam punë me dynjën, nuk kam punë me dije thotë. E nuk do më mësoj fare të vërtetën. Nuk do më mësoj kush është tauhidi, kush është shirku, domthon. Atëherë domthon themi që çaj i thon shpinën të vërtetës. Kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Thotë atu tregojnë se kush ka punët më të humbura, që i humbet punët e tij, ata të cilët kanë humbur në dynja, në veprimet që bënin, edhe ata mendonin se po veprojnë mirë, ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, këta janë ata që kanë mohuar ajetet e Zotit tyre, wa liqa'i dhe takimin e tij fa habitat a'maluhum, u janë fshir punët e tyre fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna, dhe ne nuk u vëm pesh fare punëve të tyre në gjykim, sepse kanë humbur, kanë fshir, sepse kanë mohuar Allahun e Madhëruar. Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhëruar: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk." Të shpallur ty dhe aty që kanë qenë më para teje, që nëse do i bësh shok Allahut, i drejtohet Allahu profetit ti sallallahu alaihi wasallam. Po i bësh shok Allahut ti, thotë profet, do të fshijë Allahu punë mira. Kur ja ka thënë atij, për ti të zbët fjalë më. Kupton? Sepse shirku i fshin gjithë punët e mira, argumentet për të janë të shumta. Për këtë arsye, përdesë shirku i fshin të gjitha punët e mira, atë që ka domosdoshme që njerëzve së pari tu tregohet një çështë shirku që ata të ruhen për shirkut, sepse asnjë lloj pune tjetër nuk ka vlerë përpara njohjes së. Domethënë, nëse ti fillon flet njerëz për namazin përpara, ata pa ditë shirkun. Ata mund të bëjnë shok Allahut të falin namaz. Ç'do bie ka? Shikoj për shkak në Siri ose në vende të tjera islame, shumë muslimanë në vende të tjera shkojnë adhurojnë varret. Adhurojnë kokën e Husajnit. Do ky është varri Jahit, ky varri Zekrijes. Varri Jahit ishte në Damask, kurse varri Zekrijes ishte në Halep. Çuaj kanë dalë kështu ata me hartë topografike, kupton? Që ti profet, ky profeti do ta afrohet do vdes tu, kurse do vdes atje, do në kund tek do xhamit më mbaj, dhe gjithë pralla. As Jahja është atje, as Zekrija nuk është atje, kupton? Po çen prallat tyre që kanë ndarë ata kokën e Husajnit. Kokën e Husajnit që aty ishte varri Jahjes. Pastaj 5 metra më tuti te xhamia Umayyi aty në Damask ishte kokën e Husajnit. Koka e Husajnit edhe në Egjipt, edhe në Irak. Vallë këtë pas 3 koka e Husajnit, kupton? 3 koka këtë pas, kupton? E kanë fjalën domethënë këta njerëz që thonë tyre musliman, atë falen njerëz, shkojnë muslimanë gjithë ata, shkojnë adhurojnë varret. Ç'do bëu të bën në falë atyre? Ç'do bëu bën namazin tyre kur ata adhurojnë diçka tjetër veç Allahut? Kështu që domethënë nuk ka dobi asnjë dhe punë mirë, suaj të fare tër ditën, fare tër natën, suaj të agjërojë një ditë po ditë jo, përveç agjërimit farze, suaj të sadaka të madhe, por i bësh shok Allahut, nuk ka vlerë të punë, absolutisht. Për këtë arsye, kur do të tregosh njerëzve tauhidin, patjetër do të tregosh atë kundën e tij që është shirku, që njerëzit ruhen për ti se për ndryshe, nuk u bën dobi tek Allahu. Dhe kjo tregon, është e rëndësishme, kjo tregon domosdoshmë që tauhidi, njësimi i Allahut, nuk është vetëm fjalë goje, siç pretendon një thuj la ilaha illallah dhe shpëtove. Këtu këtë bësh me detaj që duhet të mësoj një që të ruhet për tyre. E kuptoni se sa thelbësor që është, subhanallahu, gjithë të gjëra. Ju di njeriu. Ore unë subhanallahu kam medituar shumë herë, subhanallahu se e shoh xhamatin përgjithësi dhe njerëzit janë shumë larg fesë vërtet, shumë larg. Dhe mos i bëhet hallit subhanallahu, gjithë njerëz kaq larg, domethënë nuk e kanë mendin as të mësojnë zi fare. Pastaj thosha vallë, a janë justifikuar ata që nuk intereson të mësojnë vërtetën?
E mendoj pastaj domethënë dinë këto lloj rezultati. Allahu i Madhur ka zbritur një libër. Tashti ky libër, Kur'ani, përmban nga 30 xhuze. Çdo xhuz ka 20 faqe. Vallë pse ka zbritur? Që njerëzit ta hedhin mas shpine, e thonë ne kemi punë me dynjan, apo ka zbritur për ta lexuar njerëzit për të përfituar prej tij? Normalisht unë nuk pretendoj që muslimanët ta mësojnë të gjithë si më qenë dietarë të gjithë ata, por Kur'ani, siç ka thënë në bazë katër lloje. Ajeti Kur'anor katër lloje. Për tyre ka ajeti Kur'anor që kupton njeriu nga gjuha arabe. Nëse përkthehet të kuptosh në gjuhën shqipe. Ka për tyre ajete që nuk lejohet mos i kupton njeriu ato. Nëse i thuhet musliman, nuk e lejuar mos i dish kuptimin e tyre. Kupton? Ka për tyre ajete që i di vetëm dietarë dhe ka për tyre që i di vetëm Allahu kuptimin e tyre. Ai që kërkoi për nesh është që ato ajete që kupton nga gjuha janë thjeshta, nga gjuha. Lexoj e kupton. Dhe ato ajete pa të cilat njeriu, më thon, është i mangët, po nuk kuptoj ato, këto dyja duhet i dish çdo kush. Atë gjithë libri që është për 600 faqesh, nuk e ka zbritur Allahu që njeriu ta lejet në raft, edhe shkoj pastaj merr me dyja, nuk kam kohë merr me do gjë. Është këta gjatë thella. Kush është thella? Njësimi i Allahut. Mësosh se kush Allahu të shiu që trush për ty kjo është thellë. Ajo nëse është thellë, kjo është thellësi domosdoshme, sepse po syren këto lloj thellësi këtu në dynja, do hysh në thellësitë e xhenemit. Pse duash? Po nuk e kuptoj. Po nuk e kuptova ik me turmën, sepse për turmën ka thënë Allahu i Madhëruar, "Wa laqad dhara'na lil jahannama katiran min al-jinni wal ins." Kemi krijuar për xhenem shumë gjin dhe njerëz. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ata kanë zemër, por nuk kuptojnë ato. Kështu kjo është cilësia e tyre kryesore, ata nuk kuptojnë. Kështu po qesë ti si musliman, pranon ta ulë vetëm në atë lloj rangu, unë nuk kuptoj, e do ta marr fen sipas tjerëve, atëherë domethënë e barazoj vetëm me ata të cilët domethënë ka thënë Allahu në xhenem. Allahu na rujt. Për këtë arsye duhet domethënë që njeriu të ketë kujdes në këtë çështje, se çështja e shirkut është çështje madhështore, edhe pa të njeriu nuk shpëton. Së fundi problematika kryesore e shirkut nga vjen në ajetin kuranor që treguam më sipër, që treguam për punën e shirkut të bindjes, vjen nga paria. Paria e ndryshon fenë e Allahut. Ata që vinë nga mbrapa thonë, këta e dinë, ne nuk e dim, u bindën aty me verbëri, edhe pse e dinë që ajetet kuranore ose libri i Allahut e kanë ndryshe, e dinë shumë mirë. Edhe u bindën, sikur se ka treguar për shkakun në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, çfarë ndodh? Sonë te profeti sallallahu një burrë dhe një grua dy çifut kishin bërë immoralitet. Edhe çfarë thanë ata? Shkoni pyesni Muhamedit. Nëse Muhamedi thotë që me që kanë bërë immoralitet ishin martuar ata, mos i vrisni, por rrivin e kamzhik, bëni çfarë thotë ai thotë dhe keni justifikim tek Allahu i Madhuar se ja, u ka urdhëruar një profet për të llogjë ta bëni këtë gjë. Kupton? Keni justifikim tek Allahu që ne nuk i vramo ata sepse kemi fjalën e profetit. Edhe pse ata dinë, ata nuk e besonin profetin, nuk e ndiqnin ata. Nëse ai thotë vritini këta që kanë bërë immoralitet, ata mos e ndiqnin atë për ruani për ti. Domethënë, kjo është si me shkull sot te hoxha dhe mi marr fatva. Sa thot, po qëse hoxha thot halal, ata kanë justifikim tek Allahu. Po tha haram, do pyes dikë tjetër atë. E kuptuat? Kjo është fiks fare që ka treguar Allahu më dhuar. Dhe kjo ç'e quhet? Kjo quhet domosdoshmë që ti ta ndjekësh tjetrin në bindje, dhe ti bindesh atij në kundërshtim me urdhën e Allahut, dhe kjo hyn te lloji i shirkut. Po qëse njeriu këtë e bën domosdoshmë me bindje plot, kur duhet di që Allahu ka bërë haram, dhe shkon e bën halal, si punë tyre. Allahu më dhuar ka thënë për këtë që fund Kur'an, "O kayfa yuhakimuna ka indahum at-tawrat fi hukmullah." E si vjen ata tek ti për kërkuar gjykimin tënd kur ata kanë gjykimin e Allahut në Taurat? Ata e dini gjykimin që ka dhënë Allahu për atë që bën immoralitet. E dini që ata vritën me gur Taurat. Por nuk donin, se u dhimbse vritën me gur rënd. Than pyesin te profet, po qëse ky thot po, atë dini gjykimin e Allahut dhe pyetën profetin tënd. Ai na tha nuk vritën. Po qëse do vritën runi për ti, ata e gjinin në mënyrë tjetër. Si po të shko të hoxha pyete, po tha haram, nëse është ekstremist. Po tha halal, atë e ka justifikim tek Allah, kanë pyet hoxhën thonë. Edhe kështu bëhet feja. Këtë që ta bën halal një hoxh, atë ta bën halal dikush tjetër e më radh. Edhe pastaj këto kështu dalin dashje pa dashje njerëzit dalin në bindjen ndaj krijesave në kundërshtim me urdhën e Allahut, siç ka treguar Allah për çfutur për kështerat. Prandaj thotë transmetohet nga Umar radhiyallahu anhu se i thotë Ka'b al-Ahbar. I thotë Omer i thotë Ka'bit, po të kërkoj diçka thotë, por mos ma fshih thotë. I tha vallahi nuk të shef asgjë thotë. Që di thotë. Kush është gjëja që ti ke më shumë frikë për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? I tha Ka'bi ka qenë nga dietarët e xifutëve, ka qenë për tabinëve. I tha kam frikë për imamëve të humbur.
imam, drejtues i njerëzve në fe, por që humbur. Se kur humb ai, humb xhamat me vete. Edhe i tha Omeri, the të vërtetën i tha. The të vërtetën tha. Këtë lloj gjëje më ka treguar mua në vesh, më ka thënë personalisht profeti sallallahu alaihi wasallam, domethënë më ka thënë që gjë që ka më shumë frikë për umetin tim janë imamët e humbur. Sepse Allahu thotë haram ata e bën halal. Allahu thotë halal ata e bën haram. Dhe më anë të kësaj, thonë njerëzit këta dinë, nuk dim. Edhe duke ecur këtë lloj ide, humbin e vërteta. Edhe shkojnë deri në pikë që ka treguar Allah për çifutë për krishterët, që ata i bën dietarët e tyre, edhe mujtë e tyre zotë për inshallah më të bura. Kështu që njeriu domethënë mund bien shirk shumë kollaj pa e kuptuar fare, prandaj duhet që të mësoj tauhidin e shirkun. Dhe këto janë dy prej çështjeve më kryesore, synime më kryesore të davës tauhidit. Domethënë, dava e Islamit, synimi i saj kryesor kush është? Ti tregoj njerëzve së pari tauhidin, që ta mësojnë tauhidin, edhe tu tregoj ç'është dëmi i shirkut të largojnë për shirkut. Pastaj ka disa synime të tjera që do vinë inshallah në synet e ardhshme. Këto ishin dy, domethënë dy pikat kryesore për të cilat dëshim të flasim sot, domethënë ishin dy prej synimeve kryesore që synon Islami në davën e tij. Edhe çdo lloj dave që nuk ndërtohet mbi këto dy synime, ajo është dava e kot. Ajo është dava e kot. E po u them përfundimisht tash. Kujtohet një herë domethënë mori në ky vllai musliman, steli mori telefonin një herë para pak vitesh. Ishte një person që ishte vdekur. Ky ishte një ateist. Djali i tij kishte bindur me zor që të besonte që ekziston një Zot. Shë. E kishte bindur me zor, që të besonte që ekziston një Zot. Edhe ai që besonte që është një Zot thoshte. Kaq. Ky është besimi i tij. Edhe vajtën ata xhallarë dhe i falën xhenazën atij. Ja falën xhenazën atij duke konsideruar ato musliman. E thënë vallahi nuk e di domethënë me çfarë lloj islami domethënë dalin para Allahut ta njerëz, subhanallahu çuditshme. Sepse këtë lloj islami ka pas dhe Abu Jehli, edhe Abu Lehebi, edhe gjithë mushrikët e Mekës. Kupton? Ata jo vetëm që besojnë që një Zot ekziston, por ata besojnë më mirë se ata, se këta që besojnë sot, e besojnë që një Zot ekziston, mirë, nuk e dinë a ka krijuar ai universin apo ka krijuar dikush tjetër. Kurse ata dikur besonin që Allahu është një krijues, furnizues, rregullator çdo gjë, edhe idhujt nuk besojnë se janë rival të Allahut. Thotë Allahu ka krijuar ata, por ne vetëm për ndëmësuar tek Allahu. Do të subhanallahu që ta shikosh pa të, domethënë ti shikosh se si po them, po to përshkruajnë Abu Jehli u pa emër. Tu tregoj bën këtë më radh. Ju do të quheni sot të një më të devotshëm, jo mushrik, por një më të devotshëm. Kupton? Ore kur vajte në luftën e Bedrit, Abu Jehli thotë o Allah, thotë. Ai i cili është ka sjell diçka të re që nuk njihet, shkatërroje. O Allah, thotë, ai personi i cili është më i dashur për të ndihmoje. Subhanallah. O Allah, thotë, ai i cili don ka përçar familjen, ka shkëputur lidhje varfizore, shkatërroje. Abu Jehli. Kupton? Çuditshme subhanallah. Krahasoj me ta sot kurse ai sot më i miri është ai i cili thotë domethënë që e besoj që ekziston një Zot, thonë ata pas të falën xhenazën e musliman. Ky është musliman, kupton? Ky është tauhidi sipas tyre njerëzve. Dhe krahasoj këtë lloj tauhidi në cilin ata këto njerëz mendojnë që ky është tauhidi me këtë që po tregojmë ne. Do të thotë ky është Kurani vetë, që Kurani suneti i Profetit sallallahu alajhi wasallam, por të kuptuar don salarjen e njerëzve tauhidi vërtet. E pastaj u flas një herë për gjëra të tjera, për të flasën për morale, morali gjë e mirë, nuk gjë e keqe. Por njerëzit në fe nuk futen për moral. Njerëzit kanë nevojë domosdoshmë që të marrin vesh kush duhet njësuar, si duhet njësuar, çfarë duhet bër, pse duhet bër, pse duhet ta adhurojmë vetëm Allahun e madhëruar. Për xhenetin, xhenemin, moral të gjitha të rrugë bën tjetër. Këtë janë thelbi i Islamit, duhet Allahun e madhëruar ndaj për atyre që e ndikën të vërtetën dhe u transmetojnë atë ashtu siç ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Allahu e shpëlet në të gjithë në mënyrë të vërtetë. Subhanallahu. Nëse ka një 2-3 pyetje që mos zgjatim shumë që ta mbyllim inshallah temën. Po. Falem Allah. Inshallah. Se njerioni, një kur s'ka shku në xhami, ke përshtysh edhe po. Çka është që kanë ndër një ka thënë la ilaha illallah, ka folë Bajram ose po momentet të ndrimit jes, domethënë. Po. Nuk ka shahadet. Ai folë xhenazja? Ai person Allah musliman të cilë nuk e adhuron Allahun, nuk fal 5 vaktet, namaz ai nuk quhet musliman. Profeti sallallahu alajhi wasallam kur e dërgoi Muadhin në Yemen, i tha, tregoi njerëzve së pari të adhurojnë vetëm Allahun e madhëruar. Ta adhurojnë vetëm Allahun e madhëruar. Pastaj, çai tha, nëse e pranojnë këtë gjë, ky lloj pranimi çfarë është? Ky pranim teorik.
Thot tregoj që Allahu ka bërë detyrë 5 vakte në ditë natë. Atëherë këtu fillon adhurimi i Allahut. Që ku fillon adhurimi i Allahut? Nuk fillon me gojë. Këtu fillon. Tregoj që ka bërë detyrë. A e pranon me gojë që duhet adhurojë vetëm Allahun? A ne tash jetë kohë namaz adhuro Allahun. Po që se ju nuk e adhuroj, atëherë ti ke shtar pretendimin që duhet adhuroj vetëm Allahun. E kuptove din? Prandaj edhe hadithet e sakta nga profeti sallallahu alajhi wasallam kanë treguar që dallimi ndërmjet muslimanëve dhe jo muslimanëve është namazi. Ky është fillimi i adhurimit. Domthonë namazi është shprehja me vepra e asaj teorisë që tregon njëri që vetëm Allahu duhet adhuruar. Kuptove din? Edhe për këtë kanë rënë dakord të gjithë sahabët që lënia e namazit është kufër, madje në një hadith, të cilin ka saktuar Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, Ibn Taymiyah ka saktuar dhe dietar të tjerë të ehli sunetit kanë thënë, ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, kush e lë namazin kështu është teksti, kush e lë namazin del nga feja, kështu thuhet teksti i hadithit. Kuptove din? Allahu shëroft. Ja. Po çe lejohet. Kjo është pastaj, do është fryti i saj, do, por që se nëse që musliman lejohet, lutesh Allah për ta mëshiruar atë, kupton? Përderisa ai do të falet baram për baram. Do thotë ta quajmë baramli. Kupton? Baram për baram. Kupton? Po shumë dash të pyet. Fal. Po sa vërtet rosti që Allahu subhanahu wa taala Ja, rostin e magjistorit. Po. Ku folin namaz. Olla, do të kuptosh një gjë. Unë e kuptova. Ti do të mund të thosh më thjesht se sa kaq. Jo. Do të ndihmoj unë tash që ta kesh më të qartë ti pyetjen. Nëse një person dëshiron të hyjë në fe, me çfarë hyn në fe? Edhe unë do të them sikur sa ti bim dakord dy hyn me fjalën la ilaha illallah. Vetëm me këtë fjalë hyn në fe. Nuk ka asnjë kusht tjetër për të hyrë në fe, përveç kësaj fjale. Po qëse i thotë duhet të hyjë në fe islam, çfarë hyj? Ne i themi hyn vetëm duhet dëshmuar shahadetin e vërtetës. E themi ti u bëra musliman. Qartë? Tash ti kur themi hyrje në fe, kjo nuk do të thotë që ti tash e ke marr vulën që nuk e bën dal kurrë nga feja. Kështu që domethënë ne po flasim për kushtin e vazhdimit të fesë dhe jo për kushtin e hyrjes në fe. Kupton vëllai musliman? Për këtë arsye domethënë tash ç'ndo ndodh tash? Nëse një person e thotë fjalën la ilaha illallah, edhe më njëherë vdes, nuk i vjen mundësi për të fal. Ai quhet musliman, ka vdekur, i falet xhenazën me radhë. Nëse një person tjetër e thënë la ilaha illallah, i jeni kohë për të fal, nuk falen tha. Ky është musliman. E kuptove din? Kështu e bëj dallimin në një person i cili kishte mundësi ta zbatonte dhe nuk e zbatoi dhe një person që nuk pat mundësi ta zbatonte dhe nuk e zbatoi. Kuptojeni kurse për sa për këtë magjistarëve, ata vëllai jo namaz, por ata than, domethënë iqdi man taqadi inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Thot bëj çka ke për të bërë, domethënë çon fund të jetën tonë, sepse ti japësh fundin e kësaj jete. Domethënë ata jo namaz, ata ishin gatshëm dhe e dhanë dhe jetën e tyre për Allahun. Mendo do që ata thosh më shumë nuk do të falen? Ë? E kuptoni ndem? Ata kur dhan jetën, thotë Ibn Abbasi, në mëngjes ishin magjistar, në darkë u bën dëshmor. Kuptoni ndem? U bën dëshmor pse? Ata po të ishin njerëz për shkak që jo po un kam frikë, apo këteva ne. Çfarë do thosh ata? Ata do thoshin kështu. E di se punon po shumë më nuk po e pranoj të vërtetën, pak do pranoj fshehur as në se kam frikë mos. Ja. Ata ishin gatshëm sakrifikojnë çdo gjë dhe sakrifikojnë dhe jetën e tyre, kështu diskutoheshin çështën e namazit për ta. Thjesht ishte çështje koha, që ata koha e tyre shumë shkurtër, sa pranon të vërtetën, ai direkt i vurin sprov, i vrau, patëm nuk është sa ty u dha mundësia, fal namazin nuk u falëm. Kuptoni den? Po qëse do t'i thoshe falë dhe nuk falë, atëherë s'ka vlerë fjalë e tij, kupton? Besoj se më kuptove. Fal. Desha në pyet një me çështën e xhenazës, që shumë njerëz e thonë. E besojnë Allahun. Thonë që Allahu është furnizues i tyre. Po të tjetër përgjithësi. Po falu. Po të falë Allahun. Në fakt ai beson. Ose do të kupton që namazi po i thonë janë nga feja për shkak. A din se çike me dal, a din që i thonë që kemi dal për Allahu subhanahu wa taala, Allahu bëri për punë tuaja. E dite. Po falu. Po do të falem inshallah. Po. Edhe ky nuk vjen në xhami, nuk i interesohet as xhuma, as gjë, as mëse fenë më radh. Ky lloj kufri ti quhet kufrul i'rad, dhe ky është lloji 10 i kufrit që ka përmendur Muhamedi ibn Abdul Wahhab, të 10 kundërtat e Islamit. Kufri 10, kufri i kthimit shpinës. As nuk i intereson ta mësoj Islamin dhe as ta zbatoj atë. As nuk i intereson ta mësoj dhe as ta zbatoj. Këta do njerëz i di. Këta kaq, sa u thotë ti kaq di nga feja këta. Këta nuk i intereson as ta mësojnë, as ta zbatojnë fen. Fare. Kuptoni den? Edhe te këta patjetër që do gjej lloj shirku, patjetër. Sot po bien shik ata që falin 5 vaktet. Kupton? Kupton kush është qëllimi? Kështu që ta përfitosh këtë njeriu
kaq ideal, kjo s'është saktë. Kjo atë këtu ka problem tek ne se ftuesa. Sepse ne e përfitojmë njeriu domethënë të saktë, pa ditur domethënë problemet e tij dhe pa ditur problemet e shirkut. Domethënë sot vërtet njerëzit shumë për njerëz nuk adhurojnë latën dhe uzën, por adhurojnë gjëra të tjera. Adhurojnë gjëra të tjera. Dhe kjo është më së vërtet. Kështu që të përfitosh ti njeriu që unë jam musliman thotë ai, sepse e thotë me gojë musliman, kur ai domethënë mund bie lloj ndryshme shirku. Edhe pse se kupton, sepse s'interesohet, nuk është puna se ai për shkak nuk e di dhe themi se kemi se është ignorant, nuk do të di, nuk i intereson fare. S'kam kohë, thotë, kam kohë. Kjo është një problematik, domethënë, çështja që ndron këtu që Islami nuk është teori valla. Islami është praktik, prandaj edhe dietarët thash, po kuvizimi i imanit te Ehli Suneti është me fjalë dhe me vepra. Me zemër, me gojë, me gjymtyr. Edhe ka rënë dakord dietarët e Sunetit dhe xhamatit. Këtë xhamat thash ka marrë me Shafiu, ka marrë edhe dietarë të tjerë të shumë, i Shehul Islam Timi edhe të tjerë. Ka marrë xhama që nuk ka imam pa vepra. Nuk ka mundësi që një person thoj me gojë unë jam besimtar, por as nuk falet, as nuk agjon, as nuk jep zakat, as nuk bën haxh. Nuk bën asnjë nga detyrat e Islamit. E megjithatë ne ta quajmë musliman, kjo s'ekziston në Islam kjo gjë. Kjo gjë bën tira thosh përveç namazit. Kush janë tirat? Atëherë nëse ai bën agjërimin, për shembull, agjon muajin e Ramazanit, atëherë këtu dietarët e Sunetit kanë dy mendime. Kupton? Ka për dietarë që këta e quajnë musliman, ka për dietarë që nuk e quajnë musliman. Ata të cilët thonë nëse namaz nuk është musliman, ata nuk e quajnë musliman, ata sigurt agjëroj. Ata të cilët thonë lënë namaz nuk është kafir, por është musliman gjuna fqar, ata e quajnë musliman të person që agjeron. Ama ky nuk është se që s'bën asnjë. Kuptoni den? E kuptova dallimin besoj. Allah shpëlej mirë. Domethënë, unë personalisht jam i bindur me atë që ka treguar nga ixhmau i sahabëve që ai person që nuk falet dhe nuk quhet musliman. Por këtë ka ixhma, janë treguar disa hadithe të sakta. Edhe domethënë ata të cilët thonë që ky nuk është saktë, domethënë që është kufër i madh me radh, nuk kanë argumente të qarta. Argumentet e tyre domethënë janë tepër të dobta. Kupton? Unë nuk do zgjatem shumë tash, unë kam marrë një ligjërat për këtë çështje, për lëndën namaz 1 orë 40 minuta është ligjërata, mund ta dëgjosh edhe të gjitha argumentet e tyre që pretendojnë që nuk është kufër i madh në namaz. Kam sigurisht 1000 ato argumentet e tyre. Argumentet e tyre janë pothuajse pa vlerë, kupton? Është shumë larg domethënë temës. Flasin për gjëra të tjera, flasin për çështjen e namazit në veçantë. Kështu që domethënë kjo është, nëse ai agjiron ose për shkak agjiron dhe jep zakat shembull më radh, këtu pastaj Ehli Suneti kanë dy mendime. Ndërsa nëse ai nuk agjiron fare, as nuk ka as nuk më radh, te Ehli Suneti nuk quhet musliman fare. Pastaj ai që quhet musliman të person që s'bën as i për detyrave, ai ka problem me akidën e vet. E kuptova problemin? Qartë? Te ky hadithi natën në regjistrave. Po. Personi kuptohet që ky s'ka fal namaz. Atëherë do dish një gjë domethënë që ky vërtet tu thotë nuk ka fal namaz, po mos harro domethënë që tauhidi i tij domethënë kishte tollë vlerë kaq të madhe që mundi ato domethënë. Kështu që nuk është çudi që ky ta ka thënë në lloj kohë të tillë domethënë që është penduar tek Allahu, pastaj ka vdekur dhe nuk i është dhënë mundësi të fal namaz. Se po qisë ky nuk do falte namaz, domethënë mbas atij tauhidi që kishte, nuk i bën dobi edhe fjalë, sepse këtë e bën shumë njerëz. Po thash, këto i kanë thonë shumë njerëz, pse nuk u bën dobi? Pse nuk u bën dobi? Kush është arsyeja? Kështu që kjo është një argument që përdorin ata që thonë të cilët nuk është kufër në namaz. Ja, ky person shpëtoi thotë. Po fatikisht domethënë kjo nuk është saktë. Sepse në hadith fatikisht domethënë këtu nuk thuhet se ky nuk falte namaz, por nuk thuhet se falte, as nuk falte. Hiç këtu përmendet domethënë ideja domethënë që ky person domethënë kishte shumë gjunafe. Kupton? Jo, ka diçka këtu në mes domethënë. Ai aty thonë nuk kishte vepra të mira, nuk thotë që nuk kishte vepra. Dhe kjo është problematike këtyre njerëzve. Dhe te hadithi që thuhet nuk ka bërë vepra të mira kurrë, një person del nga xhenemi i fundi, person nuk ka bërë vepra të kurrë, thuhet nuk ka bërë vepra të mira, nuk thotë nuk ka bërë vepra. Nuk janë pranuar. Ky është problemi. Domethënë më bëj Allah, një person 60 ditë falet. Ju më fal abdesin e tij ka të mangë, nuk është saktë. Ai quhet namazi i tij? Si quhet? A ka bërë vepra? Ka bërë vepra? Ka bërë. Ai quhet nuk e quhet tek Allahu më dhur. Atëherë këto vepra ky për të bërë ka bërë. Ato si quhet tek Allahu? Ky ka marrë sevap apo gjunafe? Ka marrë gjunafe. Më rregull? Kështu që problemi është domethënë që këtu për çfarë flitet? Su përmendën namazin, as e kanë, as e kanë. Më thjesht se kaq po them. Thuhet që ky kishte fjalën la ilaha illallah. Më rregull? Aty nuk përmendet fjalë që këtë fjalë ka thënë me sinqeritet apo pa sinqeritet. S'përmendet fare këtë gjë. Atëherë mund të themi vallë për shkak që nëse ky person mund të ka thënë pas sinqeritet dhe i ka bërë dobi tek Allahu më dhur këtë fjalë. Hë? Mund të themi pse? Kush është arsyeja?
Sepse ka argumente të tjera të cilat dëshmojnë që kjo lloj fjalë nuk bën dobi pa sinqeritet. E kupton valla? Gjithashtu edhe te namazi ne themi këtu nuk thuhet as e ka falë se nuk e ka falë. Po ne e kuptojmë që një person nuk qenë musliman po që nuk e fal namazin sepse kjo është kuptuar nga argumente të tjera. Kuptoni den? Që nëse ky hadith kështu kaq shablon, po don ta merr të argument. Dikush marrë argument karamiet. Karamiet thonë marrë vetëm me gojë. Kush do lejë Allah që të musliman, që të besimtar. Po s'është vërtet. Nuk s'kem bërë. E kuptoni den, kështu që domethënë argumentet fetare merren të gjitha së bashku, nuk merr një argument dhe shikon me njëri sy. Kjo është shumë e rëndësishme. E njëjta gjë është për argumentin i cili thotë që të dalë personi i fundit dal nga xhenemi është një person i cili nuk ka bërë vepra të mira kurrë. Në hadith thotë nuk ka bërë vepra të mira, nuk thotë nuk ka bërë vepra. Kjo është se kupton ta njerëz, dhe mendoj për shkak që një person domethënë që nuk ka bërë vepra të mira bis ka bërë asgjë. Vetëm ka thënë me gojë la ilaha illallah ose ka thënë musliman. Kjo është saktë. Shikoj të tregoj një rast që ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam ditën e gjykimit. Do vi një person thotë që quhet muflis. Muflis ka momenti i kush është ai person i cili do vitin e gjykimit shumë sevape të mëdha. Shumë sevape të mëdha. Mirë, po këto sevape domethënë do ja marrin njerëz sepse ka shark këtë, ka ofenduar këtë, ka rrafur këtë, ka bërë pasurinë e tij, ka bërë padrejtësi e tij, ja marrin gjithë sevapet, pastaj kur marrin sevat, japin i hedhin gjunafet e tij dhe hullen në xhenem. Ka bërë punë mirë ky person? A ka bërë punë mirë? Jo në bazë asaj që ka konkretisht, s'ka punë mirë. Se po të kishte dëshpëtonte. Punë të mirë e gllaboron të tjerë, që nuk ka asnjë punë të mirë në rezervat e tij, nuk ka asnjë punë të mirë. Ai ka punuar, por punët e tij shumë të mira, sepse ato ishin pa vlerë nga që të tjerët. E qartë? Atëherë ky shpëton, çfarë shpëton për ti vetëm tauhidi, tauhidi nuk e ndajnë ata, nuk e ndajnë tauhidin. Domethënë gjithë ata që i marrin të drejtat e tij këtij personi, nuk e marrin dot tauhidin. Kështu ai ngjerë fillikat vetëm me tauhidin, me gjunahe plot, kupton se vapa nuk ka asnjë, ai punë ka bërë, por punët e tij nuk quhen të mira sepse ato nuk kanë vlerë tek Allahu i madhëruar, edhe ai pastaj mund të ka fal namazë, ka dhënë zakat, ka bërë më, po pa drejtësi, mbaja. E qartë? Ose siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam për rastin për shkak të atij personi i cili erdhi u fal. Edhe i tha profetit sallallahu alajhi wasallam ktheu dhe fal se nuk e falur. I tha ktheu dhe fal se nuk e falur. 3 herë. Të tretën herë tha dërguar Allah nuk di më mirë se kaq. Edhe atëherë jam mësoi profetit sallallahu alajhi wasallam si të falet. Si tha nuk e falur profeti sallallahu alajhi wasallam kur ju falet vërtet? Kjo tregon që në gjuhën arabe kjo përdoret dhe në gjuhën shqipe përdoret. Që kur një person nuk e bën një punë siç duhet, pa bërë shkelë shkoti thotë nuk e ke bërë. E qartë? Kështu kur thon për të person që nuk ka bërë vepra të mira, nuk thuhet që nuk ka bërë vepra. Por kuptimi këtu është që veprat e tij janë shkelë shkoti, dhe në lloj që nuk pranohen tek Allahu i madhëruar. E kuptuat idenë? Për në hadith nuk thuhet që nuk ka bërë vepra, por thonë nuk ka bërë vepra të mira. Dhe vepra e mirë tek Allahu kush është? Kush është vepra e mirë tek Allahu i madhëruar? Kur është vepra e pranuar? Atëherë, sikur po ta marrim hadithin ta shpjegojmë, do themi, nuk ka bërë vepra të sinqerta dhe sipas sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam. Veprat e tij domthon ose i kanë qenë me sy faqësi për njerëzit, ose për ndryshe do vepra kanë qenë jo sipas sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka qenë në rregull. Prandaj ato ai ka bërë vepra, ti thosh atë që ti s'ke punuar asgjë, ke thënë vetëm me gojë la Allah përse do shpëtosh, s'ka qenë i tillë. Kështu që nga e kupton këta, domethënë, nga e kupton ta njerëz që ky person s'pas sa bërë asgjë dhe ka qenë vetëm nga ata që vetëm me gojë shprehin këtë gjë. Ku? Nga morë vesh. Në hadith nuk thuhet. Domethënë në hadith nuk thuhet që ky person nuk ka bërë asnjë lloj vepre, ky vetëm e shpreh me gojë fen la ilaha illallah. Studi çka thon hadith. Hadith thotë që s'ka bërë vepra të mira. Dhe ky është detaji që kanë treguar ehli sunet dhe xhamati, dietarët e sunetit të hershëm, salafët, në lidhje me shpjegimin e këtij hadithit. Sepse hadithin po ta marrësh tamam në pamjen e jashtme, e di për kërkosh argument këtë hadith? E di për kërkosh argument? Ky është argument të vëlla musliman së pari për xehmijet. Xehmijet thonë imani është vetëm në zemër. Kush e njeh Zotin ai është besimtar. Edhe veprat janë dy lloje, veprat e gjymtyrëve dhe veprat e zemrës. Kur thotë që ky person nuk ka bërë vepra mira kurrë, atë këtu nuk mund të veçosh se që këtu ka përshëndet vetëm veprat e gjymtyrëve, këtu janë veprat e zemrës. Atë kur thotë s'ka bërë vepra mira kurrë, domethënë nuk ka bërë as vepra gjymtyrë, as vepra zemre. Nikoj që suneti kanë rënë dakord të gjithë që një person i cili nuk bën asnjë lloj vepre zemre fare, as nuk ka frikë Allahun, as nuk ka shpresë tek Allahu, as nuk e do Allahun, as nuk i mbështet Allahun, as nuk ka sinqeritet për Allahun, ai nuk është musliman. Ky musliman quhet të xehmijet. Kupton? Kështu ky hadith në këto lloj pamje të jashtme kaq shablone, ky është kuptimi i gabuar, ky është argument për xehmijet.
Kështu ne u themi këtu që argumenton. Çfarë përgjigje jepin xehmi për këtë lloj hadithi? Ë? Çfarë përgjigje? Të njëjtën përgjigje japin edhe ne juve. Do thonë jo, por nuk kuptohet kështu sepse ka argumente të tjera themi edhe ne. Nuk kuptohet kështu, siç mendoni ju, se ka argumente të tjera. Qartë? Gjithashtu, disa do kanë treguar disa dietarë që ky lloj hadithi, po ta marrësh kështu, kaq domon vulgare, domethënë i bie ky argument për që nga xhenemi do dalin qafira. Kupton? Sepse në hadith thuan, teksa në hadith thuan që do nxjerrë Allahu nga xhenemi njerëz të cilët nuk kanë punuar hajër, do në hadith thuan nuk ka hajër tek ta, nuk ka hajër tek ta fare thotë. Edhe kanë treguar disa dietarë që disa kanë kuptuar për këtë hadith që do dalin nga xhenemi disa qafira. Do hyjnë në xhenet qafira. Gjithsesi është vërtet. Atë hadithi ka kuptimin e vet. Edhe prandaj dhe feja islame, kjo është veçori islame që njeriu kur nxjerr një gjykim fetar të mbledhë të gjitha argumentet fetare. Të gjitha argumentet pastaj nxjerr gjykimin. Nuk mund marrim ne 2-3 hadithe edhe të lënë 10 hadithe të tjera, të cilat tregojnë që kjo lloj fjalë la ilaha illallah ka 7 kushte. Dhe gjithashtu të lëmë mjanë dhe ixhmaun e të gjithë selevëve që kanë dakord që nuk kanë marrë pa vepra. Kupton? Kjo është ixhma i prerë te ehli xhamati. Dhe këtu është lufta ndërmjet ehli sunnetit dhe murxhive. Murxhia thon ka iman pa vepra, kurse ehli sunneti thon nuk ka iman pa vepra. Kupton? Këtu është lufta e tyre. Murxhia thon ka iman pa vepra se ja ku ka hadithin. Hadithi këtij bitakas, hadithi i personit ka thënë la ilaha. Kupton? Hadithi i personit dal nga xhenemi dhe nuk ka bërë veprim kurr. Thon murxhia thon se s'është kështu. Këto hadithi ju keni kuptuar sepse argumentet e tjera që ju nuk i merrni për bazë. Do thoni bën që sa 5 vakte tregullesh dikush. Edhe më thon mos më njëvi për mirë. Patjetër. Një person, a nuk ka thënë Allahu më dhuar ne përmendëm, thotë lejnë shart të leh, boton namën, po ti bësh shok Allahu të fshin punën tua. Kështu domethënë Allahu më dhuar, ne ka urdhëruar që ta adhurojmë atë, edhe ti ruaj veprat tona që ne i quaj. Domethënë nëse një person i fal 5 vakte, po i fal për lek, i fal për sy fajsi. Të çështë bitakës thotë domethënë Allah, këtu ky është person i veçantë. Domethënë kjo lloj rasti që përmendet hadithi i bitakës, ky është person i veçantë. Por në hadith nuk thuhet që kjo i bëhet gjithë umetit. Nuk bëhet për gjithë. Është person i veçantë. Atë këtu pasim bëjmë një lloj veçori që se kanë gjithë. Sepse këto gjëra thonë gjithë. Atë kush është kjo lloj gjë që ky e pasi sipas antjet, sepse të gjithë thonë. Atë këtu pasim lloj fshehësie tek të mënyra se si e ka thënë këtë fjalë kjo ose ku e ka thënë këtë fjalë ky që këti ka për dobi dhe të tjerë nuk bën dobi. E kuptove? Nga merret kjo lloj fshehësie nga argumentet e tjera fetare. Kush është kjo lloj fshehësie që këti ka për dobi aty s'ka për dobi, atë shkojmë gjithë argumentet e tjera çfarë tregojnë, kur bën dobi kjo lloj fjalë, edhe pse një bën gjunafe, edhe kur nuk bën dobi. E kuptove idenë valla? Tjetër që diskutuar në konfliktin e çdo pejgamberit sa që të vini ku që të bëhet islami domethënë si punë e tjetër që i del goja, domethënë por kjo unë kam dëgjuar që kjo është për kohën masi vdesjen e Zedit sot, domethënë ju se lidhen vetë në hadith thuhet do ngrihet Kurani, do jenë disa njerëz në kohën masi të ngrihet Kurani. Është ngrihet Kurani, nuk ekziston dije islame, nuk e din njerëzit ç'është namazi, ç'është zakati, ç'është agjërimi, ç'është haxhi. Dhe normalisht nuk falen. As nuk e gjejnë bën haxh, asgjë s'bëjnë. Vetëm din la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Ka që është dija e tyre. Dhe thotë i shpëton në xhenemit. Po i shpëton, pse? Sepse ata nuk kanë Kur'an përpara tyre. Po ata nuk falen, po nuk e din ç'është falja. Kështu ne kur diskutojmë çështën e nënës namazit, nuk flasim për person që nuk e di që nënë namazit, domethënë është ndaluar. Nuk flasim për person që nuk e di që në Islam ka namaz. Po flasim për person i cili e di dhe e lë me dini. Ose i thuhet, hajde mësoj fen dhe do më ja ditë. Dhe mundësia për të mësuar është. Kuptove den? Nëse një person ekziston në një lloj kohe ose në një lloj vendi ku ai nuk ka mundësi të mësojsh, e di Allahu se vjen kush është justifikuar, po ai nuk ka mundësi. Shembull, ekziston një ishull, as ka dëgjuar një çështje islame, s'ka ide fare. Kupton? Vetëm një person thotë la ilaha illallah, vdiq në lloj gjendje, themi ky është xhenet, për shpëtuar. Po s'është fare asnjëherë, s'ka problem. Kuptove dallimin? Kjo është. Po. Kujtohet një ajet që ka Allahu subhanahu wa taala. Sura Nisa. Po. Po. Allahu subhanahu wa taala i fal gjithë gabimet. Inna Allaha la yaghfiru yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Çfarë ma duna dhalika? Ja. Allahu më dhur nuk e fal ti bërë të shok dhe fal poshtë kësaj çfarë dëshiroj. Domethënë poshtë shirkut. Ë? Si është tefsiri i tij? Ta thash tefsirin. Domethënë poshtë rangut të shirkut falen. Çfarë?
Në këtë aspekt domethënë, dikush që nuk i gabon shirk Allahu subhanahu wa taala, por nuk ka fal namaz. Nuk ka shans që ai mos fal namaz dhe mos i bëj shok Allahut. Nuk ka shans. Pastaj, një person i cili ka rënë kufër, ai ka rënë në shirk. Vetë profeti sallallahu alajhi wasallam ka konsideruar lënien e namazit kufër dhe shirk. Çfarë ka konsideruar? Lënien e namazit ka thënë ndërmjet personit dhe kufrit dhe shirkut është lënia e namazit. E kupton kush problemin? Domethënë vetë lënia e namazit e ka konsideruar personin dhe kufër dhe shirk. Si? Domethënë ajo është, do të çojë automatikisht njërin aty. Problemi është ne sot mendojmë që shirku është vetëm të detyruar statujat, për këtë arsye ne kuptojmë ndonjë sikur ne përfitojmë një person që s'fal namaz edhe është një sus. Kjo s'ekziston. Ky përfitim është i gabuar valla, nuk ekziston diçka e tillë. Një person që nuk ka adhuruar Allahun, ai patjetër do të adhurojë dikë tjetër. Vetëm se problemi është që ti nuk e njeh gjithë njerëzit, mbase shumica jonë nuk e di dhe mënyrat dhe llojet e shirkut të gjitha, dhe para nuk e kupton ku këta njerëz bëjnë shirk. Kupton kush problemi? Sepse shirku që është i sotëm nuk është kushti si shirku i atëhershëm. Kupton? Sot ekziston lloje shirku, të cilat atë mund të ishin diçka të fshehtë, nuk e njeh kur sot janë prapë më shumë. Prandaj kjo është shumë e rëndësishme këtë gjë, kupton? Se thotë na mund gjykojmë atë çadina për personin. Atëherë ne nuk na lejohet të gjykojmë për një person që nuk e njohim. Ne nuk Dredin një familjare. Shumë bukur. Shkan për xhumo, ban agjeran. Atëherë, domethënë, ai person i cili domethënë i futen në detale për shirkun më vonë. Ideja është kjo domethënë, nëse ai person shembull po them. Mua më mjafton domethënë, më mjafton për këtij personi që unë di gjykimin në çështën e namazit. A falet apo s'falet? Por nëse nuk falet, dërguar Allahu ka thënë që ky person automatikisht do bëjë kufër në shirk. Kupton? Pastaj vetë çështja e kufrit dhe shirkut, vetë kufri dhe shirku janë një njëjta gjë apo janë dy gjëra të paraafërta? Unë mendoj se kufri dhe shirku mbasi nuk janë tamam një njëjta gjë, po di si janë si dy anë të një monedhe. Si dy anë të një monedhe. Një person që ka bërë kufër e automatikisht do bëhet në shirk. Dhe një person që bën shirk automatikisht është në kufër. Që nuk ka kuptim në më thosh për shkak ai ka bërë kufër por nuk ka bërë shirk. Kështu që nuk ekziston kjo gjë. Kupton? Elisama. S'ka vënë. Për më fyte regjistrat. Po. Thjesht mendimi jam, po. Nëse do ta kishte pranuar në fund të jetës Islamin këtu dhe më ka vdek po pas mundsi me bë vepër namaz ose diçka. I bën që so pranuar Islamin veprat e këqija kthehen të mira. Jo, s'është kusht kthehen të mira. Këto kthehen të mira në disa, Allahu më dhuar ka treguar domethënë që në disa raste kur një pendohet, Allahu e fshin gjunafet. Ka treguar në disa raste kur pendohet që ja kthen në të mira. Dhe kjo varet nga lloji i pendimit që ka pas personi, nga cilësia e pendimit. I shfaqen edhe ata regjistrat e gjaj para Islamit, më thënë personit kur gjë do themi gjë. Në një hadith të Buhariut tregohet se profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar, kush ka bërë gjunafe para Islamit, pastaj hyn në Islam, edhe i vazhdon gjunafet e tij, atij shkruhen dhe mbas Islamit, ato që i bën tash dhe ato që ka bërë para Islamit, të gjitha i quhen. Edhe kushtot hyn në Islam, edhe i lë gjunafet e mëparshme dhe pendon për tyre, atë i afshin Allahu të mëparshme. Kështu që kushti për të fshirë gjunafet e mëparshme kush është? Që një mos i përsërisë në Islam, por ato quhen gjunafe. Vetëm se Allahu më dhuaj afal njëri për shkak të Islamit, nëse ai pendon, nëse njëri vazhdon mbas Islamit, edhe ato para Islamit i quhen, edhe mbas Islamit i quhen, dhe pse ka hyrë në Islam? Kështu që Islami fshin gjunafet e mëparshme nëse njeriu largohet për tyre. E kupton? Ky është kushti. Ky person normalisht kur tha la ilaha illallah, Allahu ja tregon, shoku ke qen, ç'të ka bërë Allahu i madhëruar. Kuptoni den? Për të treguar mirësinë e madhe. S'mund të fshifin gjithë gjunafe, ka bërë 99 regjistra me gjunafe, ti thua ti s'ke bërë asgjë. Kupton? Edhe ai personi që penduaj që vrau 99 njerëz. A e vrau 99 ai? A u penduaj? Çfarë punë të mirë bëri? Përveç faktit që ai po shkonte për të vendi ku kishin njerëz të mirë. Nuk di gjë tjetër nga feja. Vetëm ai personi që dëshiron të pendohesh, shko atje. Dhe të mori rrugën, hapat. Kur i vdekën edhe me lajket e mëshirës së dënimit, me lajket e dënimit ka vrarë në 99, me lajket e mëshirës tonë, ky i penduar tek Allahu. Kuptove den? Ju llogaritën punët. Edhe pse pasaj Allahu më dhuron gjykoj për to se çai takon atij në të vërtetë. Apo punët ju llogaritën? Pastaj thonë, jo, ky meriton mëshirën sepse ka ardhur më afër tokës. Kuptove den? Që punë llogaritën nuk humbet tek Allahu asgjë. Pastaj Allahu ja tregon punën një, ke bërë këtë, nga që e bërë këtë punë mirë, Allahu të ka falë të gjë. Allahu di më mirë. Allah të shpëlej. Mirë. Besoj se u zgjatëm shumë, në vënë Allah shpëlej mirë. Pun. Konsiderohet psikika gaib? Psikika, domethënë
se si funksionon domethënë forma e emocioneve mendimi kur ruhet ndërgjegje vullneti me një lidhje. Domethënë shembull, tregoj shembull konkret domethënë. Ço do të dish ti domethënë tamam kështu domethënë të kjo. Analizo psikologjinë e njeriu, me mënyra se funksionon psikologjia e njeriu dhe çështja e shpirtit dhe gjitha. Këto domethënë janë çështje gajbe normalisht. Por nëse njeriu flet, por shumë normalisht shumica e fjalëve ka për të qenë me hamendje, nuk ka për të qenë saktë. Kupton? Për shembull, të çështja e shpirtit ka treguar Ibn Qayyim dhe Ibn Taymija që vetë ata filozofët kanë mbi 30 mendime për kufizimit se ç'është shpirti në të vërtetë. Jo më hime për kufizuar shpirtin. Thjesht Or jo, aty duhet për kufizimin sepse më anë të po njoftë realitetin çfarë është, ditë gjykosh pas se si mund funksionojë, kuptove den? Nëse kur ti nuk e njeh realitetin, nuk di të funksionon ti se si funksionon. Prandaj ata përkufizojnë se në bazë të përkufizimit pastaj përpiqen të gjejnë funksionet e tij se si manovron. Kuptove den? Ktu është qëllimi. Kështu kur ata nuk bien dakord ose ç'është shpirti, normalisht nuk mund dinë shpirti është gajb. Kur i rruhem në emrin e Rabbit, thuaj shpirti është për çështën e Zotit tim, nuk e di njeri. O ma utitu min al-ilmi illa qalil, nuk është dhënë vetëm se pak. Kjo është çështje gajbi. Pyetje tjetër. Domethënë përmend që është shirk. Kush? Përmend që për shembull pretendon se një ose ashtu, po mu mor. Me pretendu këtë lloj gjëje ti? Jo, këtë lloj rasti nuk është këtu domethënë kjo është shirku këtë lloj rasti, kjo që po thotë ti. Kjo është thjesht pretendimi i Jo, s'pas. Nuk është kjo. Pretendimi i gajbit është pretendosh ato gjëra të cilat Allahu më dhuruar janë vetëm veçori e tij, pretendosh të ardhmen. Kupton që ditë ardhmë që do ndodhi finali i festivit më radh, kurse kjo lloj gajbi, ky quhet gajb vendor. Kupton, domethënë që këto lloj gjëje, telefoni. Gajb vendor, domethënë që shembull, unë nuk e di çka ka masmurit. Kupton? Kjo është gajb për mua, po jo për atë që është masmurit. Edhe që është shpirti, është gajb për mua dhe për ty, po një po vdiq, nuk është më gajb. Okej. Kuptove den? Kështu që kjo lloj gajbi, domethënë, ky që gajbi vendor, dhe nuk është ky gajbi për cilin Allahu më dhuron ka thënë që është veçori, domethënë që bëhet fjalë për lloj gajbi i cili di vetëm Allahu më dhuron, nuk e di kush. Kush e pretendon atë? Ai domethënë ka konstruar vetëm vetë shokmë Allahu më dhuron. A lejohet hipnoza? Hipnoza valla është bashkëpunim me xhindet, asgjë më tepër se kaq. Kupton, çdo kush pretendon është bile është një Rasim Vrioni ka qenë në Tiranë. Ky domethënë pretendon që pretendon bile me sa duket me të vërtetë e përdor të hipnozën, ai është bashkëpunëtor me xhindet, asgjë më tepër se kaq. Nuk ekziston hipnoza, nuk funksionon në asnjë lloj forme tjetër. Kush pretendon diçka tjetër për kësaj, ai ka pretenduar domethënë që këtu në univers paska domethënë gjëra të tjera që nuk i di, nuk ne pas ka shpjeguar Allahu në Kur'an. Nuk dim fuqitë, çfarë do të fuqish? Çfarë është? Profet është ky? Profet s'është. Kupton? Profet është njëri, domethënë njëri i mirë, i cili do të lutet Allahu. Njëri i mirë nuk është. Si njerëz të mirë zotën urdhët e Allahut. Atëherë as profet, as njëri i mirë, po çfarë është? Sepse pastaj kur njeriu është njëri i mirë, nuk merr lek njerëz që bën hipnozë. Kupton? Kurse këta e përdorin për të përfituar dija. Kuptoni den? Plus se nuk kanë rregull me ligjet e Allahut, se kanë kushte sa harame. Kështu që ne u themi, rregulli që vendosim ne kundrejt atyre personave të cilët bëjnë gjëra të jashtëzakonshme që si bëjnë njerëzit, e ka vendosur selefët, kjo është akide e Ehlusunnet wal Xhamatit. Po pe një person që bën gjëra të jashtëzakonshme, hesën mbi ujë, fluturon. Ose bën gjëra të tilla më radh, ne e paraqisim veprat e tij te Kurani dhe Suneti. Nëse veprat e tij përputhen me Kur'anin dhe Sunetin, ne themi kjo që i ka ndodhur atij është mrekulli për Allahut, keramet. Nëse ato nuk përputhen me Kur'anin dhe Sunetin, atëherë themi ky është fallxor, mashtrues, magjistar edhe shoku i tyre. Kuptove? Kjo është ide shumë e thjeshtë, po njerëzit domethënë nga që kanë dalë terma të reja, nuk thonë magji, por thonë hipnozë. Kupton? Forma të tjera të reja që nuk njiheshin më parë, për shkak dhe kujton se kush çfarë ndodh. Nuk ka asgjë të re, kupton? Thjesht domthon uji ku qimin e ndërron, por zakoni sa harron. Kupton? Është veshur uji me lëkur dele, kaq. Pa shumë pitëndën po tesh po ju bëj dy kujtje tjera. Edhe për këtë ka fetvan komisioni i përhershëm, sa për dini për të gjë. Nuk do të flas më vetë ime, për të gjë ka fetvan komisioni i përhershëm ka stile për hipnozën, kupton? Jam më se i bindur për të gjë, jam 100% i bindur se kam gjuajtur sa xhollaj që nuk ka problem, kupton? Por kjo është gabim. Është gabim fatal po them, kupton? A është gjëna më në nështru? E pora? Edhe dyta bëme e po. Nuk lejohet as me nështru dhe as me pa. Ai person që shkon te fallxori dhe vetëm e dëgjon atë, që nuk i bindet, vetëm e dëgjon atë, aty nuk i pranon domosdoshmë 40 ditë.
E jo nëse shkon një person te magjistrati te fallxhori pastaj për t'u nënshtruar atij. S'pranohesh ti që të fusin trupin tonë xhint? O zot na ruaj, Allah na ruaj. Po kjo pasaj do s'disë bën Allah më ty pasaj, kupton? Më mbrapa. Kjo vleo ato tonë është totalisht ndaluar kjo gjë. Kupton? Njeriu që shkon atje do të pendohet tek Allahu më dhuar se gjunavi i tij është shumë i rënd, shumë i rënd. Kupton? Ai sa profeti sallallahu alajhi wasallam ka qytë të lloj gjunavi pjesëmarrën tek ka qytë kufër. Është kush e ka? Në qartë? Allah shpërblet më dhe në marum, Allah shpërblet në xhenet, Allah të rritë, jazakallahu khairan. Wa aleikum salam wa rahmatullah.